dashurova pa pikë dyshimi. Shumë të i shpejtuve u bë gabimi. Fjale për fjale e kam uzue, por thash me veti si me idhnue. Moj dashni e rrejshme, se shumë të kom besu, me shpirt e me zemër asnjëherë s'kom dyshu. Moj dashni e rrejshme, se shumë të kam besu, me shpirt e me zemër asnjëherë s'kom dyshu. Dashurova pa pikë dyshimi, shumë të i shpejtuve u bë gabimi. Fjale për fjale e kam uzue, por thash me veti si me idhnue. Moj dashni e rrejshme, se shumë të kom besu, me shpirt e me zemër asnjëherë s'kom dyshu. Moj dashni e rrejshme, se shumë të kam besu, me shpirt e me zemër asnjëherë s'kom dyshu. Prej Kallabllokut nuk ka të lashë, dhe më thonë, sonde jena shumë, kështu në emision, po shumë e mirë. Holmes, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. E ka nis Albrimi sonte me kongë, një baladë fantastike. Ky kongë të dulit, i ka qef me knu, ti e din. Po bre, shyqyr na ka qëllu jarane, nuk na preket. Edhe bilbil. Edhe bilbil, edhe. Ha? Nuk diskutohet. Po më duket Holmes ty dulit të lënë kështu shumë përshtypje si këngëtar. Po shumë këngëtar. Edhe si njeri. Shumë këngëtar, mbi gjitha unë një këngëtar si njeri i mirë. E vërtet. E të si Po, ti je shpirt, njeri, bre, kena. tani E të kena shpirt. këngët, kjo shkon me lindje pak, Me të leme, dhe më thonë. me të leme. S'është me të bleme. Kështu që Dulin e përshëndesim dhe i urojmë suksese se është me lindje. Sonte me neve Hamza, Albrim Llapçeva edhe në anën time të majtën ekipi serialit Në kërkim të shpresës, një serial fantastik që po shikohet shumë në vendin tonë, mos them mas shumti, po e kjo ekip që jo këtu po e bën një punë të mrekullueshme dhe sonte unë i kam kënaqësinë me i pas sonte këtu. I kam të gjithë miq e shokë e dashamirë, po kur i kam mysafir, i trajtoj si mysafir kështu, zënon? A mundole? U Edhe ti, ha? U knaqëm bre. A mujte? Ai. E shtagiza po pse bili vrej kështu zakonisht. Qëta? Po, Po. se po të shoh zakonisht. Jo, edhe kështu di jo në. E di, e di. Po qitu kështu, Ha? po menoj me hec halo, Po, për pora. po. Po mu kaly gruaja marrë burr, pa thet ke marr haz nalo. Në shqyqyre mëre? Që ke marrë haz? A më ju është po menoj ti? Se qysh? E, Pa thet edhe aktrim, Po. edhe mësuslak, Po. edhe vallëzim, Ja i ban ti. a thu? Ja, i forti e ti. A, bo, e, Ja, më e, shpejtim, forti, ha. edhe një unë për tham. Hajde. Sa kon shkom në tri kom. Po. Mas mu bon buka kur duhet, shkom, ku qëllojke? Ku qëllojke? Kokë, në kryja, në shpina, E tash? t'kutuna. E tash? Allo, Allo. merre herë të gotë, herë të shkurt, herë rrumullak. Bukën, a? Oh, Në sjetull. oh, ja. Mirë se në ardhë aktor se i kem do... A i ke pas serialin? Oj, Ha? më knaq. Ja bre, Ta shoki kom, në. të mirë. Au. Ju keni punu bashkë me një pjesë kështu? Po, Jena knas. Jeni knaq. Po shpresoj që keni mu knaq, hala, eq. Pe nisi me eqen se kena kështu ma... Unë eqen na rrit bashkë edhe nuk dia kena pas në herë eq intervistë, atë bo në herë intervistë mëre? Po, më ke bo intervistë kështu. Kur? Një herë kam qenë kandidat për deputet. Për një me, a? U, një me, bili kur se harroj, tha, nejse s'me tregoj një gjare që shumë Ja. Jam tha me një vend, që aty rrej. Që aty e ki Mirë, vendin. kena po intervistë edhe serialin që kena pas bashkë. Edhe në serialin, pash. Iq, që shpo njësh me kolegë dhe kolege. Mirë shumë Shpëtim, faleminderit për ftesën. Mirë se keni ardhur. Me një ekip jena shumë të mirë, po njëhu mirë, po punojmë bashkë. Po, Mirë po jesë projekti, po na Bravo. dojnë, po na shikojnë. bravo. Trona, apo dojnë? Po, Apo të rinë gati zemër? Trona Po, është po. ma vogla e ekipes. Apo të rinë gati? po, po. Apo dojnë? Po, Apo shumë. ki vështirë me lujt? Jo, Se ka këta janë herë- lujt me gjysa, mos i, ti, mos i, mos i këshyrë këta si model, ti rrugën tone. Apo të përkrahin? Po, po. Po dojnë? Po, Apo një është mirë? shumë. Çka po të thojnë të shkolla ku po shohin? Shumë më japin lavdrime Po. si luj në projektin tonë. Aha, Arsimtarët më përcjellin shumë, krejt Okej. nxënësat, aha. drejtori i shkollës, pedagogët, krejt. Okej, do më thonë po dojnë. Po, A mo ti edhe në shkollë je mirë. po, Do më thonë ata nuk dojnë pse ti vish po lutë se jarë, po pse je nxënëse e mirë. po. Je fantastike. Shef ka mujte? Që erdha. Që më thonë, Faleminderit për Mareja ftesën. e ekipes edhe ajo Ma, që i prin vallës në Po. ekip. Shef ka mujte? Që, A je lodh? jo, jo, hiq. Çka të qiti punën e për seriale, shef? Knaqësia ime ish Qysh po duket? shumë mirë se pata një fat me punu me këta. Po, Këta janë fantazi. fantazia. S'po du mi numru me emnat gjithë, po krejt ekipi. Këtë Këtu ekipi. fillu prej kres deri në fund. Po, të Janë mirë. fanta- Tepër të Apo të mirë. respektojnë. Tepër. A ish mirë me lujt? E provova edhe këto më pleqni, Ha? se profesioni jam s'është për S'është. artiste, po kam profesion tjetër krejt. Apo të pëlqen? Ndrro se kur nuk u vjen me ndru profesionin. Jo, e kom ndru. Po. Prej që kom dalë në penzion, e kom ndru, jam bu aktore. Po. Po. Ali na në penzion, Tash po më ne na pëlqen, punë. po, Ja pas ke po. po si hoxha i Jo. Klonosit. Si, do të thonë, dek diku i mam dikur tha po shkoj deputet. Ani bravo i kohë, me sa ka fitu. Ku Mirë të moj, pse jo, është e mirë se ardhun, plus qyre, sa mirë po kaloj me ta, është e Po kalon mirë, a? Apo të Kanë nderojnë, për tri, apo bre. apo të rinë Më gati. kanë për tri, a Kanë e për din tri. ti? Ja, ti ashtën e zojës e ki. Jo. Për të për trinë ti, si, do të thonë, ti je në rregull. Faleminderit në kompliment, Ti ama je në rregull. shumë mirë këm kalu. Me Mirë, a? vërtet. Pejane kështu me me theks, Po, a? Me theks. Edhe me Ndoshta asht. Jo, me theks. Ma ti jam Edhe me asht. Me asht ndoshta po, a me theks e kom ndryshu që E që janë 16 këta, vjet. ti janë qytetarë kështu, dalloj për neve kat katunarëve kështu, dalloj Jo, shumë. jo, farë, se Jo, kjo ashtu jo. kështu është të martune në Kishtarek. Katunar, Kishtarekës është kjo e pas ka jona. pas fatkeqësi, po shnash. Nuncja kështu ne jam. Shnash, e që, do më thonë, ka kanun se juja. Nuncja Po dhe, qëre, Shpëtim kanë thonë gjithmonë burrit bazoj, burrit batoj, ti kështë farzoje. Ja, po. Ja. Kishtareka janë burra fantastik. Jo, e, po, që- Mos e qenë shremin ju. Jo, Ata tjerë, normal, ata tjerë janë, ata Tjerë tjerë janë. janë fenomenal. E se dhone. Kush është ekstrem e, në role kryesore? Po, realisht seriali jonë është i përfshin një familje, jena bukur shumë role kryesore. Po, po dikush i prin. Po, e kena Valin, e kena tash Ardianën. Mhm. Mendoj që në rolet kryesore është edhe Albani, Po. e rolin që e lun. Po. Unë e një pjesë, Bravo. Donarti është në rol kryesor. Okej. Po në përgjithësi, apo kupton, nuk po muj me Përgjithësi. me na nuk mujna Me fort bequ kërkan, po bequ, tani si është- ekip, është bravo. një- po. Val. Është një vibe i serialit që që ashtu një farë mënyrë sillen rolet si gati krejt jemi kryesor. Voli dhe më thonë që një 2-3 euro konë si i kanë ndru serialet. Më thonë në serialet vjen të na këtu. Vali mirë se erdhe. Shpëtim, mu ka bo shtëpi e dytë, tash Okej. Kosovë Show edhe po ashtu Faleminderit si shumë. Miki Joni, faleminderit shumë për ftesën, se jeni farë kroi djathtë për neve që me dalë me prezantu punën tonë. Sa herë të bani punë të mira, ju jeni këtu. Po sa herë të vujën në serial e vi këtë dhe Sa herë të vunë që mandej Albrimit i e vujtjet pa ka dal dal dikur të me këcy, dikur Nuk po i tërheq. dikur edhe na e martojmë punë të Hamzë edhe në rregull jena. Po, Po, Po Val, E bojnë ma një darsëm. Po edhe E, dhe albumin jam pak ma i ri, po e kam edhe unë me bërshmi, për shëndet, jem arrit ndër breza me Bacen Holmes, Bravo. Hasanin, veç e kam koleg, ish koleg, po vazhdojna me konë në klubin e Vollë Besa dhe tashmë me këtë ekip të ri që jam shumë i lumtur që jena bashkë edhe folën, para folë që t'jena të e bu një punë fantastike, ndoshta me mundësitë tona, po po besoj që po ja dalim, edhe për dallim për hera tjera tash veç jam tu shku tu mësu, e përmendi e rolin e që më njohim më të s'kem, kështu që i lumtur, i privilegjuar që jam me këta njerëz të punë. Çka ka më ndodhur me serial? Kështu pik, mos e tregoni ju, po çka dini ju sa aktor, zakonisht din, skenaristi. Ai që e shkruan tekstin mandej e drejton po. Unë jam pa pse s'po veti kënd tjetër se më pse do ne. Unë e ves fitë në burr, po çto kam po. Që po them për sezonin e dytë, kam e nis në Gjermani. Okej. Pe çat je ku e kam prejardhjen si Besart. Okej. Ma shumë Do të ti ke ardhur një djalë që jeton në diasporë dhe ke ardhur me i zgjidh do probleme në Kosovë. Jo, Man, do, shumë mande, po, do, mande të shkojnë të urrit serial. Edhe i dashuru dhe i dashuru dhe i ron dashni edhe çka ka me ndodhur me dashninë? Vetëm e kanë uron dashni, ma mirë. Që të e të e vetë, të e... Se ju kanë bo dy, s'po din as vetë. Të e vetë, kërë, më është një, një konflikt, një konflikt në dashni, do më thonë konflikte në dashni, mund edhe me zgjatë, deri në tragjedi. Që dashnia është e mirë edhe i lumtur që muj me paraqit një njeri dashurum, po realisht si Besart ju marrë për tjera qëllime, për me e gjetë tamam kush është gjaku jem edhe kujt i përkas po rrugës, është ajo dashnia që që ti them ndoshta ata gurët e mdhaj edhe unë që ato ja kum dhonë dikun se ku du me dal që e kallzon Elifja që orë prej atje. Çka ndodh, qysh erdhe prej atje është edhe mandej në Besartin në telashet para. Qëre, Mas po që po kaloni me, me këtë ekipin edhe apo nihesh mirë në serial? Po, Dashta pikërisht m'ja nis prej kësaj pjese, unë jam marrë pak ma vonë se këta që janë uh, në serial, uh, amo energjia është tepër e mirë, që ky sen më pëlqen shumë, që jam familiarizu tepër shpejt. Uh, edhe unë me profesion jam regjisore teatrit, po jashtëzakonisht shumë jam tu e gjetë veten në aktrim edhe tepër shumë ashtu pe ndjej edhe po kontribuoj në këtë aspekt në mënyrë që me qenë sa më afër audiencës. Uh, kur jam bashku me këta veç e kom pa sa profesionista janë edhe secili kontribuon uh, me ato asetet edhe me atë profesionalizmin e vet. A je tu folë për këta që në gjona për nakun tjetër? Pikërisht për qëta. Me thonë që ta, se ma ke hup topi, sa është se më falë, po, po më falë. Jo, definitivisht, si janë fjalë miradia ashtu, po për një men jena shumë mirë edhe për një men jena shumë ashtu bashkëpunojna bashkë. Në moment që nuk nihesh mirë, puna nuk del mirë. Ajo dhe reflekton me njëherë në publik, se kamerën s'munësh me rrejt. Edhe sa i përket serialit kështu, Uh, unë jam marrë kogja vonë, jam bashkangjitë serial, tu e pas parasysh që përfaqësoj një personazh si Melisa, që është e dashura e Besartit që jeton në Gjermani, edhe Besarti i cili ka ardhur për me kërku familjen e vet në Kosovë, e kina një farë shkëputje dhe një farë distance, e, edhe dashnia të ngrebre, do të me njek dashnin, do të me luftu për dashnin. Po, a pe gjon, a pe gjon që që ki lanë, që ty halli? E që kjo problemi, tash që të konflikti, që s'e gjeta unë e vetë, po e gjeta me dikon tjetër edhe mi të në zezat, uh, është një farë konflikti aty, një farë katrahure të usil mrena s'po dihet a e ka çik daj, sa qa e ka, tek e ka, dhe sa po merret vesh. A të mërë kanë bo gurbetqarët tonë, ku i shku gurbet qështu, i kanë lanë këtu, Nuset, ai baba ki atje në Lazdru, ka pa... Edhe mazi kënë bo, po, po në shef. Shef. Në pas pak marre, jenë kuq ka pak. Po edhe s'kam pas qara shkretin. Po edhe jenë kuq ka pak. Po thua, tash s'ka më marre. Nëse të të kuq ka, po, po kështu po më nej. Të kuq mrena kështu. Po, eh. Të kuq mrena kështu. Yeah, A, je vështirë me gjetë ato që e don Ndomë për gjysë kështu? Qëre unë tash tu nis prej personazhit, tu e pas parasysh, parasysh sa shumë Melisa e don Besartin, u kanë shumë e vështirë edhe me hinë qatë gjendje emocionale të Melisës, për me pranu mas pari tradhtinë. Mm -hmm. uh, tu bazu n'jetën reale që tradhtinë nuk, nuk e kisha falë kurrë n'jetë. Nuk e kisha falë kurrë, a? Kurrë n'jetë, uh, realisht, uh, Dyqysh tu, tu hi mrena personazhit ashtu, thojsha qysh more e fal njeri tradhtin, ose qysh vun, ose qysh e pranon. Ndërkohë një skenë që kjo, ky e përmen Donën, personazhin, mm. vajzën tjetër, në pranin tem. Edhe thojsha qysh do të me përjetu që, që gjendje emocionale, qysh me hi mrena personazh, që realisht nesërmen bona kishe s'e kom ni. Mm. Uh, edhe po menoj që është shumë e vështirë, edhe sfidë një, një farë forme për me përfaqësu këtë personazh, me, me kalu nëpër dy botë, njana që është reale dhe njana që ti e don, edhe një farë forme e njek dashnin edhe mundosh me ja falë edhe me te i kalu. Po thu, në jetën reale nuk falet, a? S'e kishe falë, a? Nuk besoj. Shef, a falet për që kjo tradhtia? Nuk di që me thonë. Ha? Prej përvojës, s'kom pas kësi përvojë. Po jo, po mënoj, ha? Nuk e di, s'besoj që... E di që se dim, po, që ta kështë më mene me ndodhë. Ta kështë në reka e besnika ballë, po... Po. Vala, unë s'e kisha falë. Për një me, a? Jo. E, shef, kë? Po qa me bo? A, dhe ta marrë vesh, dhe ja e rifi. Kthejet kështë në reka. Kryesorja kur s'e din. Mos e po zot. Kur s'e din? A i kanë a i kanë folë më këtu një herë, a s'i kanë folë? A i kanë çka bo, ka dhëm këtu një herë, çka bo? I kena mshel syt, duhet me mshel syt ka herë, edhe vesh. Po thua? Po, më Me jesë përpara. E kanë, i kanë, a kanë ndodhë edhe më herë? Ja, po të njërin kanë plisin e barë, nuk ka bo ai kësi Ja, që shumë i farë shamije. Po, minil. E mlejshëm. E kena edhe kujtën këtu, t'ja marrë mikrofonin, Besartit se kujta... Kujt? Çka po, çka po bo më në serial? Kujt? Çka të... Mirë se erdhe? Mirë se ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Ha? Qysh po doket me lujt? Ti ke realizu, zakonisht ke xhiru për me lujt, pak më ndryshe është. Paj, që tash... A pja beson tash këtyne që kanë lujt më herët? Jo, s'pja besoj se unë me këtë punë jam moti, jam pej 16 vjetë. Po, po je, po me lujt është pak më vështirë. Po në aktrimin e kum provu, faktikisht po. nuk është hera e parë. Unë s'kum dasht, faktikisht, unë jam aksidentalisht këtu. Këtu? U kon një farë marrëveshje për një 4-5 epizoda dhe m'u tërhjek, po kur fillum tani u duh me pru Besartin, Melisën, u bona një farë, me thonë, pritë e përcjell jam në serial. Po. Një farë taksisti, një karakter interesant. Qysh po duket? Interesant, qa me thonë desk, Nuk po di qysh me ta spjegu, për mu... A po nihesh mirë? Mirë, mirë se na jem shoqni, ti mo na njeh. Po. Si mrapa kamera, si para kamera, ti na njeh, na jena qëta. Punojmë faktikisht unë, Donati, Fuadi, jena qata djem, Fita. Ju këtë ekipa e Kurora Production. Po, këtë ekipa që... janë Kurora Production, është Kurora TV, ti mo e po, din. që e transmeton. Edhe Faktikisht na jena qëta djem, a kupton, nuk është po. kena naj farë, qa me thonë, naj farë mos marrëveshje, ose diçka. Por po thu që është ndjenjë mirë me lujt. Ndjenjë mirë, interesant, pak se si na mësu, na gjithmonë mbrapa kamerave, që tash e ka pak këtë influencën, del, njerëz lypin foto, lypin jo me bo diçka, dhe vjen pak çudi në fillim. Interesant, a? Po interesant, për po të them për mu, se na gjithmonë jena konë... Po, për tonë është interesant kjo punë. Për tonë, po, jo. interesant është, si ndjenjë interesant se kur e sheh sa po këshyrët, sa ka shikushmëri, e vren ti kur del jashtë, kur të lypin njerëz, uh, jo një foto, jo a muj me bu diçka, jo diçka, a më kupton? Po mirë, si ndjenjë... Shef, kur e konë ma e re po flas, tash je shumë e re, po, po hala pak ma e re, vajzë e re, A të ka shku najherë menja që ki me lujt serial qështu? Ndoshta muj me thonë, kur kom qenë si fëmi, ndoshta 7 vjeç, 10 vjeç, mm. gjithmonë kom improvizu në bahçe, po. fëmijët e mahallës. Në kumull. Po, krejt edhe kom dal, kom lujt role të ndryshme. Me cilin e ki raportin më të mirë, kështu privat, jo në serial? Ala, me të gjithë. A? Nuk po muj me dallu, me të gjithë njësoj. Ja, dhe kun e ki ma për qefi kështu. për këtë, me djalin të, me këtë djalin, edhe ato original, edhe këtë djalin këtu. Okej. Ja ka nisë mi dash për një me, tash, apo Tash pi du po, për një me. Si serial, po. Po, si në serial. Si fëmit. Po, tash ky ka, da, ka ardhë me një familjen e vet. E kur po kajnë, apo dhimen, shef? Mu po më ka si njerk, ama unë po e pranoj këtë si djalë temi. E di, amo njerka zakonisht është kogja, po, njerka të ishin konë kogja të mërzim me këtu një herë. Më varet tash prej po. njeri çfarë është. Po, e vërtet. Për shembull, unë këto e kom pranu si me qenë një me djali jem. Djali. Si me qenë Donati, ai mm -hmm. djali im, po ky më ka dhimë se ka ardhë me lyp familjen edhe ka gjetë mbështetje ma shumë te unë. Po. Ndërsa ky vllavi jem nuk ka pas qef me pranu. E une gjithmonë i kom thonë, pranoje, se ka ardhë me lyp familjen, ka ardhë prej gurbetit. A ndodhë qështu najherë me pas e njerk të mirë në realitet? Po ka. Ka, a? Ka. Pak valla, shef. Unë e kom njoft disa njerka që kanë qenë me të vërtet shumë të mira. Po, a? Po, ato për fat nuk kanë pas fëmijët, jo, nuk kanë pas fëmijët vet, ama i kanë pranu fëmijët, ah, okay. taman si me qenë fëmijët e Qysh i kanë thonë pastar, ka qysh i kanë thonë po. këtë njëherë? Fëmijëve të burrit. A i kanë thonë? A? Jo pastërën, po pastër. Po dhe pastër si. A po në të shka me thonë? Pa tjetër, mëre. I më si, bre. Po, mëre. Se më është fitim, ku po nisëm me orë këtu që po na pi. Po. His, kerri thuja vetë. Vetë. Edhe nuk shpenzon, më e A? Se? Edhe një unë. Një jetë i mirë, një jetë i mirë. Nuk hec hiç. Jo, jo, hecim, po, po shkon në ora, po thu që tash edhe. Që tash e kem nis. Nuk e di pse, edhe në videoklipe ku pi bojnë, edhe këtu. Një jetë i mirë, bre. I kena këtu edhe vajzat edhe djem të. Grupit Valleve Besa, njëri prej grupeve më të mira në Kosovë, janë djem edhe çika fantastik, që veç me i pa, e, mjafton si fotografi. Le mo kur të vallzojnë e bojnë, e bojnë hijeshi. Hamz, na kena me ta muhabet gatë. Shumë bukur. Ty dojna me të kursy, sonte pak prej muhabetit, po ti me na knu me Albrimin bashkë, qysh Po. ja keni zanat. A i shti me këcy pak ta serialit? Pa Ti shohim se këta me vajtu, me kajt, e, me, me kap kryti, me nuk flok, këta janë, në rregull janë. Du Ti me i shtim pak me përshë- këcy, du me i bra. Bona edhe unë tani ku t'janë nisim, bre. Gjithqysh, gjithë, po pa ty zmo sonte. Vallai i kum shtrëngu ti e qit, se i trëmbish ku me Nuk livritin. Ku mu të ranu? U kry, ha, ha. Au! Fal. Ndoshta me përshëndet të aktorët, me të vërtet jeni të mrekullueshëm. Ha, mos pe kqyr serialin, Pa ha? dallim, po. Do nante po na mungon pisi, po në po Gjermani. unë kështë i kom përcjell tash po muj me bo dallime këtu, po. Tonë të mirë. Ka të ri të Të trona ma mirë, bra. Ha? Trona me kena ma të mirë. Trona ma mira. Po, bra. Po, edhe Shtrimin, edhe gjithë këta që janë këtu, por Qo, Hamz me Albrimin, Unë ju përshëndes, me të vërtet jeni të mrekullueshëm, pa dallim. Faleminderit. Hajde Albrim, hajde Me Hamz. sukses. Bismillah. Plasë. Oh, ha. O në këtë ven aman Fluturoj ka plumi jo Fluturoj ka plumi jo Jalla hijet pas kanot O veshja ka tuni do Veshja ka tuni do Oh, hijet bashka, oh, volja me tu pone, oh, volja me tu pone, oh, vala si ju drite, oh, te paska bonjone, oh, te paska bonjone, oh. Kur pindron puston ato Mirë po ja din renin o Mirë po ja din renin o Pas ka hi e çdo fustan E jeshove venin o E jeshove venin o Oh, veç për ty dashni Prej gurbetit kome ardh Prej gurbetit kome ardh Vala veç për mu i qik Veç e pustonin e bardh Veç e pustonin e bardh Hajde! Ha! E knajmë bukur oshën o Jalla me dy zona o Jalla me dy zona o E pas ka falë zotin on Me tona, me tona o Me tona, me tona o Oh, lujna sonte, oh, lujna sot jetë nota, oh, lujna sot jetë nota, oh. Me marë bukur oshën o Qa ta po ke pota o Qa ta po ke pota o Me marë bukur oshën o Qa ta po ke pota o Qa ta po ke pota o Oh. zemra, Hamza Albrim. Na knaqëm bre? Faleminderit. Ha? Për marak, zotin. Po sa pun bin ti si. Ja, nuk bin. Si u tranu. Val Hamza po thot, je djalë i mirë dhe mundesh sa më herët që mundesh me i bo qito qysh i ban serial. Amo besoj që si e qasi. Kështu në jetën Pasha Zotin shpetim se tash kur se lavdën veten thojnë ju kall shtëpia. Ju kall shtëpia e banesa çka do të shikoj. Po garazhda. Për një me ju, po nashta kum thonë edhe hera të tjera, na nashta jena tu e bo një punë shumë të vogël për një realitet shumë fatkeq në vendin Sa po thu po ndodh kështu për një me në jetën reale. Jo, na dikun bazohemi shpetim se a nuk vjen bash prej kërkujt ish, po realisht prej krejt komentet që unë i kum pas, Ka ndodhur që më ka nalë dikush më ka tregu rastin e njëjtë, qoftë e roli i Besnikut që kum Po. pas, qoftë e roli i Besartit, E ka gjetë që i vetën. ka ndodhë i sen i njëjtë në familje, që në atë rast, në atë rast Ardiona u kon tradhtare tek filmi tjetër, po po du me thonë që kur merr njeri statistika tek tek njerëzit, tek popullata, Po po gjon edhe diçka. që kjo është arsyeja që neve na kqyrin se dikush ndoshta naj 60% pa e gjetë veten nuk e le. Dikujt sigurisht që i pëlqen vetëm me kqyr, se ka qef, shyqyr që kanë dalë seriale shqip se na kanë myt turke Se edhe mos me spanjolle. dal shqip, sa ma shumë ma mirë është. Po, derisa janë nesër në po, kështu që Po si kanë pas mundësi për shkreti. Kështu që unë mendoj që është një realitet që neve na përshkon, ndoshta Raifi për mu është aktor fantastik, sado që ndoshta nuk më don mu në serial, po ka dhe kësi lloj tipi që morali Pak më afër karakteri- mikrofonin, nëse bën po ma thojnë fal. regjia. Morali edhe nera e familjes nuk e lejon Raifin me bo dhe kena plot, ndoshta kam me thonë në shtëpi teme, ne kena shumë familje shqiptare që ekzistojnë hala sot edhe unë jam me qato realisht që sado që po e luj një farë tradhtarit keq në serial, unë jam pro, nuk jam pro tradhtis, far pro, nuk jam pro tradhtis, as pak. Ti je pro punëve të mira, do të më Që thonë. gjithmonë një duhet mu nis me një parim. Çka do që bën, Po. meno që unë do kthy dy fish. Tash. Vërtet. Kur e përmendi një rast konkret, atë ta kesh i dehun serial. Po kthejna ke pun fol, po kujdeset për mu, po ja thirri emrin e Donës që po e përshëndes, që është në Amerikë. E menova kur u kry skena, thash ku ku Ardion, kur s'kisha mujt m'ja bo dikujt qito? Të paktën e kisha mujt vetën, si t'isha pjove dhe u kry si karakteri s'mund. Po skenaristi ka qëllu me ka marrë. Ka shkrujt. Si ku marrë, po më thot ti e që kjo dhe u kry ma vetë. Sa ishin ai që lun Megjën se ti je i familjes Ramata Shabanit. Po. Ai që lun Megjën bën bedhe rrajn shumë. Edhe ai që e bën këtë punë nuk po s'bohet marak fort. Nuk bëhet marak fort. Apet për shpejtim, po kthej në të majsmen. Ja qetë shumë kryt në song, femra. Ja bre. Me bon këto kilimili. Po, po prej se keni. A? Prej se keni, veç Dej më nga. tu. Dej nga, po bre. Ec. Po. A mendon që ndodh për një match kështu? Po realisht Pjesërisht, a? Realisht pjesërisht ndodh, se çdo skenar bazohet dikun. Po. Ë pa pas një bazë reale nuk mund edhe të shkruhet skenarin. Mhm. Unë po du me fol pak ma shumë për projektin nëse kam mundësi, nëse më lejon. Po, po, Raif. Ju lumt juve dyve. Zemra ju knoftë. Faleminderit, Srem, po sonte na ke mungu në atë pjesën tonë. E këtu ke? Kesh këtë pjesë e këndesë. Po, dhe Me sonte këtë je ekipin aktor, këndej. po. Projektin kanë fillu këta bineqtë, producentë dhe regjisor Saqipi. Fita. Fita, jon, edhe skenarist, që realisht janë të bo një punë shumë të mirë, mendoj, po mendoj publiki po e vërteton që është e mirë, se po Sigurisht. shihet shikueshmëria sa kemi. Na kena dashur të këta, realisht kanë dashur me tregu me një projekt që mund me bo një projekt të mirë. Këtë sezon, sezonin e ardhshëm do të fillojmë në Gjermani, kismet, në shtator, do të fillojmë në Gjermani me role të reja, me ide të reja, do të fillojmë seriali bashkë me Gjermanisë. Edhe jena të hapun edhe për bashkëpunim, do të thotë me firma të ndryshme, me deri tash s'kena Marketing, a, e këpusim që të pjesën e marketingut, se që të të prita. S'kena kërku sponsor, se realisht kena Sa dashur të mundi me shku me bo reklam. Bajmë diçka të mirë, edhe tash jena në bashkëpunim, po më jena të hapun me bashkëpunim Po, sigurisht se po. me njerëz që kanë dëshirë realisht me pa reklamën Me ko e tyre, pjesë e serialit tonë, projektit. me ko pjesë e projektit tonë. Mendoj që jena të bo një punë të mirë, jo mendoj, po vërtetohet, se shikueshmëria shihet. Ti tha seriali më i shikuar, ajo veç dihet që seriali më i shikuar. Nuk i kisha thirrë është për ndryshe, ju kam thonë me shokë dasha mirë, po mos ma koj shiku, vallahi s'ju kisha thirrë. Po. Po të ka Kështu dhënë drejt, që kështu, unë pa mendoj që marrë, i ka dhënë drejt. Ma mirë me ka dhënë drejt vetit. Se e lazdron, e lazdron. Meritat kryesore në këtë rast. Këtë ekipa i ka meritat Këtë kryesore. ekipa, po dihet që skenari, regjia dhe produksioni janë ata kulmi. Po. Na kena pak më lehtë se veç kena me lujt. Këta kanë pak ma vështirë se kam Po, nuk o lehtë me lujt, o zor, me lujt mirë, o zor, me lujt mirë. Është zor me lujt, është fakt. Ha, shef? Po ma zor është me Jo, Jo, a? Jo, profesor, kur unë po muj me lujt një nonë që po përcjell djalin për Gjermani. Oj, E shef, faktikisht- ngom, ti po lun shumë mirë, po me ngu këta ta të shtimi lu meq, mos i ngo fort. Jo, Ngo, jo, unë jo me knaqun që kom E arrit di. deri në këtë pikë Bravo. me lujt një rol të nanës. A po të pagujnë? Edhe po mendoj që po e përjetoj A po të pagujnë mirë, shef? Qyre, artisti kur nuk pyet për të holla. Jo, pyet vëlla fort. Jo, Qysh jo, ndoshta o, të shef, kohës sot. Le, Unë po këtë një herë u konë që Unë po flas kohës Për teme. veti. Kohës teme Aha. nuk janë pagu, po E di. kanë lujt, Tash mirë. kanë qenë mirë. Jo me Marak. knaqun, Bravo. jo me Plus knaqun. pensionin, Po, o, dihet. tani e fshat Plus mirë. jam ana. edhe dikun tjetër edhe dikun Bitcoin, tjetër. Bitcoin, me Bitcoin të morë. Hom, su, Jo, me hajde me Albrimin me na knu pak. Ah. Hajde bre ta kollim edhe herë. Unë Çuna, mas e një lodh hiq? Aj, aj, aj. Sonte, Na kena me knaqim. qu qështu me atmosferë deri në fund. Deshta me të falendru Shpejtim. Mos më falendro, Nga më, zemra, se ty na- dhe na- gjithë na- stafin e ju një Kosovë shpejt juaj Show, se këtu. unë kur vi në Kosovë Show, sinqerisht ndina si në shtëpi në dytë se hapat e parë i kom marrë këtu në Kosovë Show, dhe të jam mirënjohës gjithmonë. O, ti e me ta zje djalin mirë dhe je bilbil. Edhe je i shtëpisë të mirë. I përshëndes edhe nga zemra aktorët e mrekullueshëm që Allah, po bëjnë një punë shumë të Faleminderit. mrekullueshme. Edhe po lajnë edhe mesazhe, domethënë që janë prej më aktive. Përshëndes edhe grupin Valla Besa, sinqerisht janë të mrekullueshëm, orkestrën e kena vllaun tim Gentritin, Alfon dhe Emrën dhe këtë stafin domethënë Kosovë Show, edhe autorët e teksteve që na ndihmojnë domethënë Po. me i bë këngë si melodi, si në tekste, autorin Fatmir Muja të mrekullueshëm, Sami Aliun, Emin Aliun, krejt ata shumë. Krejt bashkëpunëtor. Edhe Milaim Islamin e Krejt kemi. Edhe profën bashkëpunëtor. trajnor Zymerin me mirin. domethënë. Po, Mjeshtri. Që të kongën e Mjeshtri. fundit e kemi bë unë e ti. Çka kena bona? E kemi shkruar tekstin unë e ti. Unë e më shkruj teksta. Po bashkë e kemi bë aty. Ndodh kjo, ha, po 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 ka qenë me lon mu merita. Bashkë e kemi bë. Unë haj me li, po, më shkru, amo Hajde, desë hajde, kongë jo. hajde. Edhe i zanon Nuk e të di atë bashkë, punë. ja. Ja, e nuk e di atë pjesën e Shumë herë kemi bë bashkë edhe Hamza këtë është, fundit e kemi bë bashkë. O i lulie e kemi bë jo me Çu një ham. pikë. Me një, në Amerikë Çu mëre, këto me i pik. Po. Çu, që t'ja Patjetër. piken. Oj lulie me një pik, me një pik, me një pik Je ma mira në Amerik, në Amerik, në Amerik Oj lulie, o sheqer, o sheqer, o sheqer Po shta fok, aj që t'mer, aj që t'mer, aj që t'mer Oj lulie, shtatë selvi, shtatë selvi, shtatë selvi Je ma mira në Gjermani, në Belgjik, në Suedi Oj lulie, oj belhol, oj belhol, oj belhol Je ma mira në Kosovë, në Kosovë, në Kosovë Oj lulie, kuqezi, kuqezi, kuqezi Vi me të morim në Shqipëni, në Shqipëni, në Shqipëni Oj lulie, Ma në Zvicër e qojnë shpi E qojnë shpi, e qojnë shpi. Oj lulije fustan bardh, fustan bardh, fustan bardh. Ke marr djalë me kapuç bardh, kapuç bardh, kapuç bardh. Lumet na që jem shqiptar, jem shqiptar, jem shqiptar. Sa unë të pas me më knaqë, bre? Po bre vallai, ha. Homs knof zemra, Albrim knof zemra. Djem, ju lumtë, bravo. Bravo, bravo, bravo. Ë, Tolona, këta po livdohen që janë mirë, krejt në rregull, po ty a janë të të pagu? Unë vetë kom lyp mos me u pagu, se babin e kam regjisor, ai mi O, ta në gjë babin mirë. I pagun edhe për shkollë, kostumet e baletit, vallës, Kështu që kom lyp mos me u pagu vetë. Hiq, a? Hiq. Bravo, Trona. Qyre, qysh, bravo. Qysh i rrejnë kolegë shë plak. Dhe me pa pagesë, bravo, ti. E për e për veti, ta në rregull jena, për she. A për she, për e zënon. Jo, Do më thonë, këta, Ka folë kë kje mu shkoj që njës. Jo, a e peti tjetrën mëre, kur thej këtë qika, unë s'pagu, na këta, bravo. Mi thonë këty në mos u pagu, në thonë, ja, mos e pa zëmë. Mos i nga esti këta, po nuk që ke mirë, lype rrogën tonë, në gëmë mu, këta janë të majë, mu në pa pagesë. Isha po të ka punë për pa pagesë, bo, po nuk shko mirë, vullnet s'ka. Bo, po për një me, vullnet s'ka, sot, e di, di që... Po, po, ti nuk e bën. Ja, ja, nuk më e bëj, thoj. Ka zë drejti. E bëj, e bëj, e bëj. Nuk më i thoj me bo. Nëse është nevoja e bëj, apo kupton, po, realisht, Kur janë, pse mos mi marrë? Po, edhe kur janë, pse mos mi marrë, edhe... E, pse e keo. Po ka, nuk për të keq. Po, bre, bravo. Shpejtim, vetë ti, Holmesën, si kom derin që janë këta këtu, Çka janë bakshishat në dorë? Të mirë, bre janë. O, sytë kokër të bomë. Infuzion, bre janë. A, që ashtu, bre? Infuzion janë. Bakshish, edhe, edhe na me vallëzim, kur pa na qesin, në e këshyë në më kohë. Infuzion. Ma fort, ma fort i pëlqen ka që nera bakshish se 5000 euro që të gëti dorë. Po e ky kamera ka 200 ato për herë që janë. Më fal. Shel. Me të kry mirë atë kështu. Ani mi aranis kështu, a ke bërë çish mi nëisin? I qesin tha ndasëm ka i cigare, tha, dim të një herë ndasëm, një herë opinionit, një herë opinionit, një herë opinionit, tha një herë me kësi me boks. Tha, tha një plak, tha që kjo një herë. Jo, këto një ka një. Po edhe ja theje. Që kja tha unë herë, që kja tha unë herë. Ai bani, po e. Fal se harrova me të falënderu se për një mena si me ka të shtëpisë të. Me falënderu mu shumë e kam siklet diqysh, kur jam këtu. E, unë të thash mos po një shkesh gjysmë. Jo, bre, jo, jo, jeni anëtar, jeni anëtar të kësaj familje. Po për një me na tamam një si shpitonë edhe. Kena pas fatin me u rrit bashkë, sidomos me Ecin. Shumë. Kemi hangën një 15 vjet zeza bashkë. Të mira e nga, po kështu po thom. Të mira e nga. Të bardha e nga. Bardha, bardha. Ba shumë e qa? Po 2006-ën kena... Ja, ko ka bo 20. 20 e fiu. Shumë. A ndodhë herë me karakteri me të përcjellë edhe jashtë? Me pas qasi sjellje, me pas qasi reflektime, me pas qasi mm. mimika, me kajt ka njëherë, me dirë një herë. Nuk na ka ndodhë deri tash, po. unë me Valin si marrëdhanie jashtë serialit e kina tepër t'shnosh, jena shumë shoqni, e rrina dalëm pina kafe, Aha. e që kjo nashta na nimon pak a shumë që me kriju dhe marrëdhanie mrena serialit, mm -hmm. amo ma shumë çka na transmeton është gjendja uh, jonë emocionale që i kena në serial, zakonisht kur dalim prej serialit ja fusim me kongë vajtuse, kështu knojna. Po, a? Ja një mund, dhe më Edhe ja një mund, edhe një shtysja jepëm kështu. Me përcjell. E që kjo po për ndryshe ju nuk na ka ndodhë deri tash, për shembull. A të ka ole me vujt për një me kështu? Po, njet, zhgënjesh prej dikujna, besoj. Ko ke ngula? E herë. Pa i muj me thonë që ju tani. E për më tani. Me, me të ja, o kja, do më thonë, kja. Kja, mos e përjetofsh, po inshallah përjeton ku, do më thonë, jo kur kalojnë, do, do ku. Unë menoj që realisht uh, sot me dasht është gjaja ma e mirë në botë. Me pas kon veç. Edhe ama uh, sot po menoj që dashnis pak i ka hup edhe lezeti. Pse? Se nuk e di, po menoj që njerëz shumë po ndikohen prej botës t'jashme, uh, prej njerëzve tjerë. Ja, edhe... edhe rrin Kijeve me New York nuk mohet, se Kijev je. Po? Uh, edhe po menoj që dashnia ma nuk është ajo dashnia që s'paku unë jom rrit, qoftë prej prindve, qoftë që kom ni, prej prindve të mi mas pari, jo i i kom pa një farë dashnie të shnosh që hala mas 30 vjetë ata duhen përqafen, flasin mirë po, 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 edhe kalojnë shumë mirë. Nuk duhen kështu, atë nuk quhen jo, pesh. Jo, ashiqare. Po, I kom prind të ri. Bravo i koft. Uh, amo, sot po menoj që uh, duhet me do shumë ma shumë, edhe nuk është dashni tamon qysh duhet, po po menoj është shumë e fal, Fake, po thua? Ashtu, fakt, Pak fake, fake po, po, Uh, se për me dash... Dashni e Instagramit. Ma shumë dashni e rrjeteve sociale ose dashni për me bo dikon tjetër me u ni mirë ose m'ja përmbush atë egon. Shefk, a u konë ma mirë dashnia këtyne tash? Se ti... Unë po mendoj që ma e mirë ka qenë. Atëherë, Kanë, po atëherë. Ha, kanë qenë njerëz shumë sinqert. Po. Në atë kohë, krejt ndryshe kanë perceptu dashuninë. Okej. Ka qenë pak ma shumë si dashuni romantike. Po, me letra, edhe, ha, kordele, kësi. Edhe qasja deri te personi, po. zakonisht mashkujt deri te femna, ka pas ma vështërsi me ardhë, mënyrën shumë ma serioze, jo si ditë të sodit prej internetit, prej këtyne rrjeteve sociale, aty takohen, aty po, idhnohen, po. unë s'po muj mi kuptu, po më duket krejt një botë krejt tjetër. Krejt tjetër, një botë paralele kështu. Me kohën kur unë kom jetu. Ti u dasht me i moth ai rifi këpucat, mu nis me dalë në tren, me ardhë në Pejë, i ka hup dita me ardhë me të pa, Edhe kur më po të ka po në park që dy jo, minuta edhe u shku në shtëpi. Ai e ka pas një fat ndryshe, unë kom shku me studiu në Prishtinë edhe. Ah, ai këtu të ka prit. Edhe kem studiu në gjenerat, edhe që qështu. Po thu, ma mirë dashnia këtyne njerëzve kona, po po, po në me një farë, e që? Farë ma mirë, mëre, 5 vjetë e lyshe mas, mas mami të ki ju, mos ma i gore, 5 vjetë e mi. Holmes, a penin? Pa ka i gore. Po thu, nuk konë ma e ronë, dhe me thonë. Po ka qenë ma e qëndrushme, se po ndërri. Po, ma rezistent do konë. Ma e lehtë. Tash shumë ma vështirë me ardhë dashnia, po ma e po. ma e fuqishme dhe ma afatgjatë. Po dhe atëherë edhe me u nda, do më thonë ti ki pas problem mu kthy në shpi. Po normal. E sidomos për ato që kanë qenë pamvaruna. Plus edhe ky me lëshu këtë një herë. E që kje... E kanë qitë në pesh, në peshore, hajde. E që kje vujtja, bre. Ha, a, që e kuj ki këta të kallzoj? Ja, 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 të jam po dhe si kojtë porë. Po. E që shi thohë porë se s'pani edhe mirë më kënë dhe veshtë. Balena, që shi thohë e konga? Cila? A bal... Po. Balena, balota. Je, balot, më, e kënoj Albrimin në fillim. Trauna, a? Po, Nuk keni pasur një herë balota ju, a? Shka keni ditë? Veç kur vajtëshin. Gjyfteli. Po, Qyre kuj ki këta për dashni, për me vujt? Kojta, di pse kojta. Ha, bre. Jena me veç me plakën. Që tash kena me ta lëshu ty një kongë gurbetit, ka me knu Hamza me Albrimin, e që aty në mujsh me i mojt lot. Wallahi me këta na mo, veç u mësu me videoklipe, andos ma, o po, burë. Po plot. Edhe tavolinat livritin, o burë. Livritin. Pa, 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 kush, kush, e, kongë, kësejnë vetë. Vetë. Apo nin? Normal. Që, që? Normal. Si i përmene. Homz, po thojnë dashnia u konë ma mirë këtu një herë, si kur tash. Ma mirë, unë përveç... Po i zeshkon një zemrës nime në atë kohë, po po mënoj, po, kur u knu. Kallzoj, bre. 94. 94. Jo, jo. 2004 në kino. A 2004 në kino. Po. Po po tregojnë bre kongë prej një shpatit ti lëshova sy të va, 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 Që ka hu dashni prej shpatit e ka po rruzët atje. Se mani me rruzën qafë prej shpatit. Ja, e kanë vizdu. Pi dashnies. Qafën e gata, ja fiznikja. Ky sy të fort. Nëse mos e shi. Po thonë ta. Edhe për birat gardhit që ishin. Po bre. Po, po, qërë njeri ku do me kry punë, gjithkashe. Ha, ka po. Gjithkashe, Hamz, që u bë një të gurbetit pak, se ka me shku se jalë me vazhdu në Gjermani. Edhe, bile... Unë e juroj sukses me të vërtetë po, bre. mrekullueshëm si ekip, veç mos ndahej se jeni të mrekullueshëm. E, mos ndahen, aja është, do më thonë, shqiptar, e qoj dhe dikur, po dikur... Po, si ta, na... Do të më lutë për mirë. Po, dhe, po... Po. Edhe të kolegët e me të këngëtarët, si të arrijnë atë kulmin, ha? hajtë se unë Po shkoj kënena. Muj vetë pa ty. Çdo gjë nuk arrihet. Ja, unë besoj që në ekipin tonë dhe këtë atë krye seriali që t'i dhona fond që e përfundojnë ata ma si serial, që na besoj që kena me fillu edhe projekte tjera, nuk ka me pas ndamje. Nuk keni mund. Jo, a? Jo, valla. Ha, shef? Veç ymrin më do. Ja, ti gatë ki me isu të. A thej, a thej jam tu për tri? Më të me shku? Jo me shku, jo inshallah. E, sa seriali është, e, E, kena me rnu gatë. Sa seriali, gatë kini me rnu jo. Jem mësu me pa veç me shami shpëtim edhe. Po. Po ardhë të shku me marrë me kerr për me ardhë në emision. E kqyra një tri herë a unë shif. E, ka është zoj. Po na bon konkurrencë. A pe do një njerë a pe do një njerë A duhet një e ka për me më kështu? Që te mirë që e hope se e, realisht kur doshta me e përmend pjesën e parë si tematik fatkeqe që është e na, nëse më kishe pyet apo të vjen zër me lujt na i sen përveç këtyre dashnisë Po. të ati muja ku marr dorën. Po. Po ti çfarë? Po, po. Ama për një me, e pata një skenë para dy javëve që i foli vorrit babës, që se kum taku kërr. Edhe realisht ndoshta kur ka tregu dikush ndoshta s'ja dim fort mirë derisa e përjetojna vetë. Vërtet. Qoftë larg me me e pa vorrin e babës me i fol, ndoshta s'mund ma kthy përgjigjen, po u pajtova masanej edhe me regjisorin, thash, a muj mos me kajt, veç me kon i ftoft me ndjenja edhe ndoshta që kja po të bëjke me kuptu që amën me ja ditë sot janë se kur nuk janë fëli dhevit e shkaravet e bën çka dush pa Nuk ndron puna kur gjë. E ju mënu me shti nashta ato detaje vetë që m, edhe në fenomen shumë i keq të na që është sot ndarja e prindve që po e pësojnë fëmijët. Njonën pe atyne seneve e kum pasën që realisht baba u nis me dho kontribut për Kosovë, më ka lënë mu me nanën tem, në fund vdiq nana prej mërzisë, kur erdha babën e gjeta në vend. E ndoshta dikush që rritet 27 vjet ose ma shumë pa dashninë e nanës, më raja njerë ndoshta ku me di çka me konë koqare pa e dashtë. Pa e E, dashtë. për një men, shefa po ma jep Po më jep ndjesinë edhe Fa interesant. ndjenje të mirë. Gjyshet e mia kanë të dy të kanë lënë shumë herët, edhe s'ku mujt ndoshta me e ndija dashninë tamën, po kur po e përqofi këto për ime, po, po ma jep atë Një fa ndjesi. që- ngrohtësie. Edhe i thash episodën e kalu me dy bilet paqa edhe ma gjatë. Bravo. E, që kjo është ideja amën që ta prind sot i kena mi rujt. Me nejt gati. Pasha zotin Sakt. politikën si, si A menoni që ka shpresë, do më thonë, një jetë kështu? Dhe pavarësisht sy mirë që më mendohet një jetë, se ju edhe në kërkim shpresës, po a menoni që në realitet, do më thonë, s'ka punë që s'kryet edhe gjini një fa shpresë, pavarësisht jetës njerëzve që më me pas me vështirësi, më me pas Po, me njerëz po, me vet, po, fal. ha, Po, Jo, po, unë po, veç një po, fjali doshta me Ha. thonë. Unë mendoj që qatë moment që ndërprehet shpresa ose jo vetëm risku parja, po çfarë do kuft, një jetë qatë moment kime vdek. Kështu që shpresa gjithmonë vazhdon përderisa Zoti Si theshin, të qenë Pjesë e fundit. E funit. E fundit e shkreta. Po shpresë ka shpëtim gjithçysh, pa pas shpresë do të për secilin njeri dhe vetë titulli i serialit në kërkim të shpresës, kjo shpresë dikur ka më gjetë. Ka më gjetë, po thua, ha? Hajde, inshallah shkon ma gati e gjinet, po dikur gjinet. Homs, qu, me Albrimin edhe pak për gurbet, se tash ti kuha ku na vinë gurbetçarë. Po bre, ju Je kem nis bërë, me ju ardh. kem bërë aty në Je shumë. nis me bojnë rrugë Po, gjatë, Po, për besë. Do- me ardhë në vend Të vet. përshëndesëm gurbetçarët, kudo që janë çdo shqiptar. Inshallah vinë mirë, inshallah ju prin fati. Edhe inshallah bojnë darsma ma shumë. Sigurisht. Kështu që i përshëndesim nga Ke Amerika, e Australia, Australia, Kanada, Kanada, Evropa, Gjermania, Skandinavia. Belgjika, e Suedie, kudo që janë. Hajde, Homs. Faleminderit. Hajde, Albrim. Më shkoj jeta në gurbet, u harrova krejt. Në shkoj jeta në gurbet, u harrova krejt. Për Kosovë jam për mallu e du me ardh me nejt. Për Kosovë jam për mallu e du me ardh me nejt. Për një dorësëm Kosovare Mallin pas ka marr Për një dosëm shqiptare Mallin pas ka marr. Me luvollën e Rugovës Besa krejt me kall Me luvollën e tropojës Besa krejt me kall. Kall. shetit Venet ku jam rrit Hajde bashkë me to! Hajde shkojmë në Shqipni Ke motra vllazni Hajde shkojna në Shqipni Ke motra vllazni Atje kem familje të gjanë O Shqipnia nën Atje kem familje të gjanë O Shqipnia nën Malli yt s'pom len rahat Me nejt në gurbet Malli yt s'pom len rahat Me nejt në gurbet Me dit malli sa po merr Për atë gojë sherbet Me dit malli sa po merr Për atë gojë sherbet Një mit po në prej gurbetit Zemër veç për ty Një mit fola prej gurbetit Zemër veç për ty Jam mërzit për sytë e zi Pritem se po vi Jam mërzit për sytë e zi Pritem se po vi Veç për ty e lo gurbetin Për me u bo rahat Veç për ty e lo gurbetin Për me u bo rahat Bojna dosë me tu po na jetojmë të dy bashk Bojna dosë me tu po na jetojmë të dy bashk Hamz, zemra u knoft. Përmend një këngë që ngjall emocion te na shqiptarët, sidomos për gurbeqarët edhe po shfrytëzoj rastin mi përshëndet shumë gurbeqarët, na kena shikueshmëri në përgjithësi të tonë shqiptarëve, po shikueshmërinë kryesore kemi prej mërgimtarëve, gurbeqarëve tonë. Me mollë të shkretit për këtë vend. Ju përshëndesim shumë edhe për një me ju dum. Adi kështu bukfalisht me tha, ju duam krejt si ekip, me gjithë zemër. Po krejt forë janë publik i dashur, mos e u bëni merak. Vallahi, forë janë publik i dashur se Vallahi s'janë forë. Vallahi po bëj besë. Shpëtimi aty më më lohet tash më shtinë e më dal ka ai karakteri i humorit, po tash jam shumë serioz, jam shumë për. Jo, jo, nuk po. kur po serioz domethënë nuk shenjë hele, hiç ka unë flas kot. Pa unë flas kot. Faleminderit. Ja, ja. Diaspor na pritni se kena me ardhë në shtator, sidomos ju në Gjermani. Domethënë ju po ktheheni me ta bashk. Kur kur të kthehen këta, kur po çfarë? Bashkë me juve, ktheheni janë ne. Dhe kam me pas shumë surpriza, role të reja, aktor të ri, punoj Qaq shumë ma shishmove, jam ka shkoj me lu dhonë. Ashta mori, më rënë. Nëse do me shtu po- diçka. Regjisor. Shoki kam po regjisor, ja ja cakton një vend, po më një rol shpëtimit, edhe pa problem, një personazh e din ti çfarë e ban. Po pas po e rrugën, se personazhi ka lajë shkruat ai po. Ja, vra se kam ja, meq, ja, vra se këshyre me këta onë. 4-5 mijë shkajnë mujtë hamës, mi pagu për një. Për marakli se. A e kone në gurbet, shefk? Kom qenë veç si musafir. Kështë me jetu jo? Jo, jo, kur. A kishi mujtë në me jetu në gurbet më gatë? Unë jo. Mos jem të gurbeqarët, jo, Unë musafir kom shku edhe s'kisha mujt, nuk e du A le kish në reka, mos bajgare për Berlin. Se kom dash kur. Gurbetin. Gurbetin kur se kom dash. E kom një vlla në Australi. Që 60 vjet është atje. Ta kpusin Tash i ka 80 vjet. Edhe çdo vjet ka ardhë në Pejë me na vizitu. Ka shku 20 vjeçar, domethonë. Që 60 vjet në gurbet. Që 60 vjet në Australi. Edhe larg. Larg. Në Sydney, prej Sydney, Melbourne, atje është. Ka kriju familje. E jo, shumë ka vujt ky popull me këtë gurbet, e me këtë, e me këtë, e me këtë dyndje nëpër këtë botë. Tash ai malli i madh me na pa aq sa kem met, se një familje e madhe kem qenë, vjen na sheh çdo vjet. Sivjet ta s'po di, ka me mujtë me ardhë, mjekët po më thonë, ndoshta nuk ish desht mo me shku në këtë moshë, 80 vjet i kam. I boftë 180. Është shumë i fort, po rrugë shumë e largët. Australia me, me Kosovë shumë larg. Po, po dëgjohen tash mjetet, po janë çdo ditë bisedojmë. Po, e vërtet. Ça me bo, si edhe kem met pak. Qaty në sallon, po doket. Edhe kem met pak, një motër në Pejë 91 vjeç, ajo tepër është ma top se unë. Domethonë ju ashtë një kështu të fortë pas një, se vllau 80, motra 91, 91. Ti ki me quj që 20, kështu. O, na pikë punë problemi. e si ti jem. Ashtë në fort, ashtë në fort. Ma jem na. Buri i shikon. Sa me bo patin. A kishte mujt me jetu në gurbet më ju dy? Unë për veti jo, se shumë udhtoj, amo kam qa me shku me naj 4-5 ditë një mu kthy, Po. amo deshta me u ndërlidh pak për qëtë pjesën e mërgimtarve, uh, që ta 6 mujt e fundit kom udhtu nja 3 shtete edhe ku jom shku, u kanë e pamundur mos me m'njoft. Mm. Uh, edhe një rast kisha dash me specifiku, isha tu shku në Dortmund edhe një zonjë kështu krah meje në ra në aeroplan me ul, tha por zoti, tha çka po do me hangër, çka po do me pi, do me thonë deri jam qika që thojnë Mitrovicë. Ka respektu. Më ka respektu, janë tepër dorëlirë, nuk i kursejnë fjalë, komentet, janë tepër uh, zemërgjerë edhe i falenderoj edhe përshëndes atë zonjë, besoj që e din se kush është. Aha. Edhe uh, në Itali më ka ndodhë po ashtu, tash isha në Malta po ashtu, shumë shqiptarë më njoftën edhe kjo dëshmon edhe faktin na që... Na jem si fora i thau, domethënë. Na jena gjithkund. Na unë me shku, ja dy shpi i gjojmë aty. Po, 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 po. Ha? Sa përket uh, gurbetit unë deri 18 vjeçar para se me i mbushë unë pas atë ide uh, idenë që ka me dalë veç azil, ka me dalë azil, që ka me shku, tregojshin që mundesh me shku nëpër kisha me nejt pak djali po, i pranoi. Në Itali zakonisht bojnë shqiptarë po, kështu. Pikërisht për Itali u kanë fjala, po masanej kur e pash që me modesti, po them për ime baba edhe vllaznia vonë më kanë dalë dy në Slloveni, po Kur e thash që muj mu bo gazetar nëse du, edhe u bona. Po. Aktor nuk u pranova, po, po thash kur të vjen zoti ka me u. Këtu jam. Këtu jam. Po. Tash e pranu te na. Edhe e, po, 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 te te edhe te te na, te na, po më ne si ekip, po që që tash vetmin sen që muj me jau thonë mërgimtarëve përveç që thamë që janë janë krenaria jona, janë një pozicion i Kosovës, Në qëtë emision s'po du me e shti fare politikën, sepse ka ngjyra tjera, dinamik, pak ma argëtuese. Aja po, është bindje, politika po, po, aty, po. Veç një sen që po du me përmend, uh, se me qenë se i kam vetë dy vllaznit atje e ka shumë mërgimtar, veç amën politika mos na përçan. Bravo. Na mujna me shku atje kur dojnë, ata mujnë me ardh këtu kur dojnë, mëre, edhe me e kall zoti mos e botë Kosovën. Na me kall me atmosferë. Po, po, domethonë me, me atë idenë kështu, ona pozitive, është tani tyne, veç politika mos zotin me. Se rrjetet sociale dhe koha e zgjedhjeve shpëtim, pe vrejmë që ka pak kanë Po ka tensione, po ka. Polarizim, nuk o mirë, sigurisht nuk o mirë. Ata janë njerëz tonë, këtë secili prej neve këtu i ka atje familjarët e vet. Kështu që po, po. ata janë pjesë e jona e pandashme. Secili na von zemra. Edhe mirë që po thu nuk duhet me u përça, po duhet me u dasht sa më shumë edhe me kon bashkë sa më shumë se qështu janë shqiptarët, domethënë. Po nuk besoj që ka kush i përçan shqiptarët. Kush? Ja, nuk ka. Ai zoti. Po po. Nuk ka. Siguri jem na. Siguri jem. Se që kesh ka dush du me të Do me thonë, nuk shkove në gurbet. Nuk pranove me shku. Jo. Deri të vjet. Edhe ku me ditë edhe 3000, edhe 5000, edhe 6000 me marr muj ma nuk po e them sa për me e thonë në po. publik. Me 100 euro të qysh ja dalë që të në vend tem. Këtu. Edhe u kryma veti. Vallaj s'di që pja dalë shë Jo, Bashkë e këshyrë kesh. Se unë janë një mija, dy mija, s'po na do. Se për me, për mos me shndru në debat, unë e menoj që punëtori edhe pegurit pak me cakot mirë kështu në zjarë. Po del diçka. Nashta unë e kam shumë gabim, po po du me menu pozitivisht për vendin tem. Bravo. Me e dashit vend mu axha më ka vra, në luftë e son njeri, Lavdi. e kena një ish ushtar këtu. Ka nejtë dorë me kon full me njerëz tu jo në s'po rri, po jo po rri këtu Petra dhej me lisën. Po, bre, pse mos më laj? Se mos më tradhtoj. Pajtohna. Pajtohesh. Pajtohna. Me tradhtu me lisën, a? Me tradhtoj, tha. Jo, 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 besoj. Do të thonë nuk disa një ose çat fjali, çat fjali. Jo, Se kjo pyetje tash vjen edhe për mua garant. Jo, tash pajtohna me sa do pak këtu, me sa do pak, është shumë ma mirë se sa në gurbet. Po s'jem të mujt me pak o shef, maru me pak maru, s'po na del kuqysh. A dim pse e dojnë gurbetin? Se e din që ata me çfarë mirë se e fitojnë, po, bre. edhe këqyrin me e da me neve, po, bre, e dojnë. duhet me qenë tepër mirënjohës për ta. E vërtet. Unë i du shumë diasporën, por unë personalisht mos qefsha një ku tyne, E ronë, e vështirë. Nuk kisha mujtë kur me jetu. Ishe mësu, ja. shyqyr që s'ke pas nevojë nashta me shku se ishe mësu, e shef, me ne. Valla, edhe me pas nevojë se edhe na kem përjetu me, me met pa puna 90. Po, normalisht, Edhe na kanë qitë prej zyreve me automat. Po. Kam përjetu unë vetë. Sigurisht. Sidomos televizionit pa, këshilli ekzekutiv, me një herë, unë në këshillin ekzekutiv kom punu. Qitën, a? Si ju, me automat ka hy. Qyra aja që u ka prish pionën Serbisë, qyra aty kokia të ushtarin e UÇK-s. 16 po, vjet. E, bravo i koft. 16 i ke pas, a? Po, 17 në fakt. 17, a? Mm. A të kujtohet dita, dita e parë si ushtari i UÇK-s? Po, që, që, kujtohet. Kujtohet kur je shku. Vullnet i madh. Po, vullnet që po, andra është ajo jeme në den atë koha ka andra kryesore jeme që me... Me u bo ushtari i UÇK-s. Uh, kem thonë, e kom përmend shumë intervista që realisht në postbllokun e Kryqit të Komoranit, na po. kemi trupu çdo herë që kemi shku në shkollë, në shkollë të mesme. Po. Dhe nuk ka pas shans me pështu pa e hangër në shuplakë. Të kanë rreh, do më thonë, po. si nxënës. Tri herë para luftës kam qenë në Prishtinë, tri herë ka i pëndrek kam hangër. Tri herë. Nuk mos i marrë. Na pak premi. Dhe momenti që është ba, po më krisma e parë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, unë vetë më hangër gjithë qysh. Kur vjen ai moment, nuk e di, po kur ka momenti, nuk po. U veshe. Po, Shkove ushtari i brigadës 121 Kumanova. Do më thonë Molet Berishës, Kleçk, deri në Komoran, edhe... Llapushnik, Llapushnik, Gradinë... Deri te aeroporti ka. Po, deri te aeroporti. E sa, je krenar, sigurisht që je, po do më ta pa kështu atë emocionin e krenarisë. Sa je krenar, e? Uh, edhe i ke ra pishman najherë. Nuk ka punë, ose vepër tem, dhe që tash, që nihna ma krenar se kjo. Bravo, Eci. Bravo. Bravo, Eci. Më falni. Jo, më sanine, për që ta ma sanej me, me lëshu Kosovën, nuk po doj me i gjyku shpetim ata që kanë shku prej hallit, me njëherë pas lufte. S'kam pas qarë po, që shku personalisht... Se mos më ko ata, edhe na ishim ko ma dobt, edhe në luftë, edhe në paqe, edhe... Po, lum ata që jenë atje, edhe lum na që kena rezistu këtu me nejt. Jesë po shumë emocione, po... Jo. A të kujtohet pjesë të luftës, hiq? Do më thonë, a ki najherë kujtime po, të luftës? Që se ban gjumin? Kam shumë kujtime të luftës, po fatkeqësisht kohëve të fundit, kur flas për luftën, nuk më i nali lot. Nuk e di pse. Po i shoh plot edhe pjesëtarë të tjerë të UÇK-s edhe gjeneral lufte që janë që na. Do vjet spedive që thjesht çdo herë që dikush më shtin me fol për kohën e luftës, për atë periudhë që kemi kalu, unë e shpërthej në vaj edhe vaj. Po sigurisht ajo pjesa e jote është ma krenare e jetës, nuk ka pjesë ma krenare se sa me kap pushkën edhe me konë i gatshëm me dek për këtë vend. I ka pas veç 17 vjet, më thonë, u konë një adoleshent në kohën e vetë që u dalë në mal. Fakt. Bravo Eci, unë të përgëzoj, do më thonë, të marr lakmi për këtë pjesë. Edhe, edhe ta respektoj këtë pjesë në maksimum. Kështu që bravo. Faleminderit. Hamza dhe Albrimi kena obligim me i nalë sa lot të emocione u teqës, mu çu me kallë edhe pak me atmosferë. Se Hamza për ndryshe ka qenë edhe vetë pjesëtari UÇK-s. Hamza? Kam qenë, jemi mundu me dhanë atë kontributin. Ti e ke dhënë edhe me kongë edhe me pushkë. Kështu e me pushkë jo, po me kontribut tjetër, se tjerë janë djemë, si, si për se jemi, si janë pjesë të luftës, por jemi mundu me dhanë secilin atë mund. Në fushën e vet. Fushën e vet. Kom pas nderin që sado pak kom të kontribu në në atë luftë. Luftë nuk ka pak, ka gjithmonë shumë, kështu që bravo. Kështu që respekt për çdo luftëtar, respekt për ata që janë atje e që presim, e që presim me u kthy tash në korrik. Inshallah sa ma shpejt na, na kthehen, se janë që sa vite tu na majt padrejtësisht figurat më të ndritura të këtij vendi. Po. Hajde Hamz. Patjetër me kënaqësi. Shoqni, oj shoqni, darsma nuk bohet pa ty. Nusja dhondri be kanë bo, pa shoqni darsëm nuk ka. Oj shoqni, oj shoqni, darsma nuk bohet pa ty. Nusja dhondri be kanë bo, pa shoqni darsëm nuk ka. Kush ka thonë që bohet dasma pa shoqni Valla, valla, pa shoqni S'ka jeshi S'ka ma mirë se djem e çika flok me bo Lun shoqnia midis vallës mashallah Hajde, hajde, luje vallën bukuri Hajde nuse, hajde dhonër me shoqni Hajde, hajde, luje vallën bukuri Hajde nuse, hajde dhonër me shoqni Oj shoqni, oj shoqni, darsma nuk bohet pa ty Nusja dhondri be kanë bo, pa shoqni darsëm nuk ka Oj shoqni, oj shoqni, darsma nuk bohet pa ty Nusja dhondri be kanë bo, pa shoqni darsëm nuk ka Lujnë shoqet e tua nuse veç për ty Ynë shoqnia jote dhondër djalë zotni Hajde me pri vallës sonte me shami Merre nuse n'dorë për dore djaloti Hajde, hajde, luje vallën bukuri Hajde nuse, hajde dhondër me shoqni Hajde, hajde, luje vallën bukuri Hajde nuse, hajde dhondër me shoqni Oj shoqni, oj shoqni, darsma nuk bohet pa ty Nusja dhondri be kanë bo, pa shoqni darsëm nuk ka Oj shoqni, oj shoqni, darsma nuk bohet pa ty Nusja dhondri be kanë bo, pa shoqni darsëm nuk ka Hajde bashkë, vejto! Njeri kajde s'kajde gji Bjeri mos të thaftë dora Kajde gji o djalëri Sot feston Kosova Tu panci o djalëri Bjeri mos të thaftë dora Kajde gji o djalëri Sot feston Kosova. Sot ka fest e gjithë Kosova Hidhet vallja e nuk pushon Gjemo lodra kërse taltia Jeri kajdes o mor djalo Hey! Jeri kajdes kajde gji Bjeri mos të thaftë dora Kajde gji o djalëri Sot feston Kosova Tu panci o djalëri Bjeri mos të thaftë dora Kajde gji o djalëri Sot feston Kosova. se na jena nis për tjetër rrugë sot me fol, po jo na prënë të farë shyhreti, kështu që që kjo është arsyeja që te shpëtimi nuk priton kërkush me ardhë. Kjo Nuk e di a priton ai kush me ardhë Që ti. kjo është mirë kur kur kombinohen njerëz të mirë. Hajde bre. A ka i Drenicës bre ai si ka thonë a bën me fol? Po. A bën me fol? Po, edhe ma që bre. është bën me fol, sa dush. E, ai- Sa dush. Serios që tha, Sa e dush. Eqremi i nderum edhe unë po shfrytëzoj rastin. Sa bateria e ki të zemrën se Pasha zotit, që ato që ma ka folë zoti. Po ti je tu e bën i akademia. Po ja, ma, musafir të bojnë, unë s'baj kur gjo këtu. Keq ta musafiri ju që jeni këtu e që bin thjesht dhe javë, 24 orë me fol tona nuk lodhëm të i fol për ty. Falenderojmë nga zemra. Faleminderit jam juve që jeni ardhur. Shumë i privilegjuar, majstrat e muzikës, aktorët shumë Fantastik. Fantastik. E Ajka veç dihet, na edhe jena binjakzu tash me këta. Po. Mos mi harrova që ta me mi përmend Ka dole, se ka dole, i harron se ta tu, thuaj se ta të Ja, mirë. kom qikën Po, ta, më në thu bili. këta të mirë. Se ju prapa skine, po. fol që edhe Hamzaj, edhe ti theshe qika, edhe krejt grupi, Dylber. Me vërtet. S'kom qare pa e përmen, edhe Ah. Luj Pejvani, Rifat Berisha. Ka dzova më Hajde, herët. ah. Ishën Ma skinë, ke përmend një njeri që e du fort unë. Edhe, Edhe Hamza, që- që- do, edhe po, Azrim, edhe krejt na e dojmë. Se unë zhbil Ishën skinë të Bu- Burim Krasniqi. Vojza, që ku e kemë aty? Edhe për vitri që bojnë Po. qëzime, ishë mund me Rifatin të i nej, edhe qysh kem të i fol ta Hasan, ha, e prejki hunën, tha, mësyn shika është shumë skenike. Bravo. E falenderoj këtu se një me, më ka një mu shumë kjo. Sigurisht. Dorë djathë. Ta ruaj zoti çikën ty dhe Toni krejt shala. çikat tona që janë Amin, shqiptare në këtë E botë. që 13 vite punojmë kur pa unë. Me vojzë, a është me punu me çikën? Vëllai, ju. Jo. Krah djathë. Atë ka got ty, a nënës vet tash, drejt po na kallzu. Për e shtirë, nonës. Po, për kështu. shihet, për e shtirë dhe nënës vet, Ja, për kështu. E përkundër është edhe, edhe nona saj më ndihmon shumë. Në këtë drejt. Ti, je- janë gjenonën, sigurisht. E kallaj e ki, ja mos e ta më. Edhe Edhe letë gjithë e ki. këta tri e treja i falenderoj, si s'pritoj. Bravo, je lumt. U thash fillim që janë për ne janë janë grupi më i mirë në Kosovë. A di çka i tham unë? Jo pse i ki ti, janë Ani, tut, po faleminderit. unë e kështu është mendimi jam i kështu. Edhe Çka i çdo thu? herë, çdo herë i tham, edhe na si jemi aktorë që u përmend po, parës më herët, Mhm. edhe këta, kur të lush, luj me shpirt. Po, bre, jepja shpirtin, Edhe bre. vallëzë, edhe aktro. E vërtet, jepja shpirtin. Qysh pe bën ti? Ja, unë s'baj kur gjë për këtë veç ulë ja, për Ulë që to, mirë, në rregull, ta djem thonë nisja nalo, nisja nalo dhe po shkon çdo nota. E kështu që të falenderoj shumë. Faleminderit juve. Kush ka më ju kënu ndasëm këtë martoni për një me? Me vallëzuane. Me vallëzu dihet, po. E ka garantu. E kena kry këtë punë. Mu personalisht, ë se më herët Po e kështu. Faleminderit se kështu. Fita të bëj emocione. Uh, une Albrimin e thash që e kum njoft taman të e knu kongën e kurbetit nishin. Po. E jo, tash nuk po du me bo kishe, jo është këtu, po të parin për mu është Butrin Trashiti. Okej, Butrinti. E masanej këta Balada, tjerë, Gruja garant pa e dash në ajo Selen. Po. Kështu që... Jo, dyja tre, po. Amo i pari për mu është Butrin Gruja po dyja tre. Okej, a? Gruja po dyja tre dëna? Jo, ky Ja, do, unë ky ky do dy, është edhe ky po. dy, gruja dyja tre, ja ka të pas këngëtar. Amo për po, ndryshe ky- shyqyr që kena këngëtar për me A, me ka, me zgjedh. ka të mira. Absolutisht, unë i shoh kanjëherë me kujtën e kam edhe koleg kështu në jetë Po. përditshme i shoh me emisionet e tua. Tham ka vëlla. Ka bilbyla plot ky vend. Ka Kështu që bilbyla mos ju plot. met hatri se nuk i dihet, ndoshta gruaja dën ty s'do t'ja Absolutisht. prit. Shpejtim mos flas. unë. Inshallah vjen edhe Don Holmesën bro. Do të thonë, do të thonë që shkon të kombinu bro Holmes. Je, po, tha. Ja, e Shkojmë ceki të në kombinu. fillim tha Po me tash- kong me kong tua tha i Me mirë kong rrita e gurbeti. ceki. Po, ja, ja, Unë mos du me absolutisht. Po fol tash të- për qet më hollës edhe mbetën do të më thirr se. Rem, do. Kush do më kënu ndosëm? S'kom qef me bo heq dasëm. Për një me, a? Ja. Unë Se? Kom Është qef me gënjim? shku të burri vet bile me kerr, as dasëm, as sen heq, as mos me arë më marrë heq. Ardion? Pse vetë me shku në- po të Nuk e thonë, di, Pa ë, dasëm i qa? Mas pari kjo pjesa e ndamjes me prind, unë jetoj që 6 vjet ë, larg këtyne, jetoj në Prishtinë, nuk jetoj në Mitrovica, mo nuk e du hiq atë pjesën e ndamjes, që ato emocionet që janë Qatë shkëputjes, momentin. që ato momente Po ti nuk prapa du me i vetë përjetu. shka shkimu dobi tyne. O, Ku të hipsh kërë, Nuk e di, nuk du me përjetu që atë sen edhe për dasë, ma hiq nuk kam Se qaf. s'po ik, Shkoj të Se dikush s'po se i ik, më shku knaqna. diku pa e ditë kërkush. Veç du të me gjithë personin e duhur. A është do me gjithë fatin, ose personin e duhur tash në këtë kohë? Shumë shtirë. Pse, çka ka, ç- ç- ku po mungojnë kjo farë pjese? Çka ka mungesë? Ta merr tjetra. Çka ka Nuk e di valla çka më thonë, çka s'po dihet ka sa po shkon pas umli. Që tha njëri në lamë, s'po dihet kush ka ka pa me lamë shpo. Po thu që vështirë është me vendos, a? Shumë vështirë është. Nashta pak a shumë e kalimin e kohës, pjekësh, ki objektiva tjera t'jetës. Aha. Uh, I sheh senet pak ma shumë, Ishe, unë nuk jam tip që shumë jam kërkuse në lidhje, po, po menoj që personat meshkuj në këtë rast. A, meshkujt e kanë fajet, a? Po, po. S'po besoj që i kanë fajet, po po menoj që uh, Qyre, këtu janë dy gjini, nuk janë 200, o e kanë fajet djemt o jo, qikat. Jo, unë nuk menoj që është faji as të meshkujt, as të femnat. Në momentin që ti e një gjuhë t'përbashkët, mundesh me u përshtat me qatë person, veç varet a don ti. Uh, po deri tash për shembull nuk jena në ujrat njëjta, uh, qëllimet për shembull unë i kam të tjera, kështu që... për shembull cili djalë ty ta kish thy zemrën? Çfarë djali, çfarë tipari, çfarë karakteri, çfarë... S'jam tu menu për këtë pjesë e që po, tash. Jo, ka njëherë menon, domethënë, këtu ka njëherë pa menu se kja të rrokë, kja si, si frima, kja. Të bjen ka pak, të rreh ka pak, të sill ka pak, domethënë është të përkun. Dridh krejt. Cili është djali që ty të thonë po ti, valla, me tiparet që të që i ki ti. Nuk e di, s'muj me me jep naj përcaktim ose diçka se menoj që duhet me ardhë spontanisht, rrjedhshëm. Nuk kam naj preferencë se me thonë naj Shif. varet prej aparencës ose diçka. A ke njoft veta me mësit ti? Me njoftë e kom njoft vetë. Po. Që që? Por më një herë ka ndërhy... Po daja zakonisht qohet vjen. Si po, po ka në arën... Se qere kafe. Qashtu, si zakonet e A, ke jo, para se marrë mësiti, a? Po para se marrë, se unë po të në fakultet, na jemi një, një gjeneratë. Po, na kemi qenë një, para se me, para se me bë për hajra, ke dalë, a jo? Pa. Kom dalë, pa. Po, normal, për me njoftu, që shdu, pa e njoftu, unë e kom njoftu edhe ashtu. Ti vajzë shkollume, po. pak e tjetër, po, po, në nivel pak ma... Na ishim studentat, gati tu përfundu fakultetit të dytë, një gjeneratës. Okej. Edhe Bravo. jem njoftu e mandej. Pishman si dhe san, ju? Absolut, absolut. Ke pas fat? Veç, fat kom pas, po ma në fund fati nuk e desht. Me qu din fund. Fati nuk e desht për mu plagë bashkë. Që ajo ah. ke, që s'e kom mendu, se me, me qenë me dikon ta jetën një gjeneratës, edhe me shku ma përpara. Shef, ka është pjesë e dhimshme tash, kjo pjesë ndjesë pasti, inshallah takoheni në atë botën tjetër. Shumë e dhimshme. E dhimshme, a? Shumë. Çka të kujtohet ma s'shumti? Po, Zotin të tregon drejt. Cilat pjesë, se sigurisht gjithçka po, po diçka që më shumë ta therr zemrën. Fillimi të kujtohet më shumë. Fillimi, ja, me dal mhm. ka pak. Mandej vijnë fëmijët një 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 edhe po, po jetën e kom pas shumë të plotësume. Edhe s'e kom besu absolut që ka me shku qashtu. Ka shku prej zemrës, ka shku menjëherë. I pas fëmijët tash me jetë gjatë, e nipat e mbesat, po, edhe stërnip kom. Edhe stërnip, edhe stërmbesa, e ti jetofsh 120 vjet. A e boll? Jo, valla shumë janë. Nuk i du. Shumë, a? 100 boll është. Regjia, 100. Po, 100. Ktheja. Ktheja 100. Pas jetë qyre, sa të jetojsh me rëndësi me jetu lumtur dhe me jetu mirë. Qyre. Se kjo punë që për neve nuk përcaktohet. Veç diçka du me thonë, ndoshta, thonë që, mosha e tretë po flet. Masi jemi të dedikum me jetu jetën. Po. Na i kem ardhë këtë botë për me jetu. Bravo. E kemi. Masi veç duhet me jetu, ma mirë me jetu me pozitivitet, me argëtim, me, me i dasht njerëz, Bravo. me qenë zemër madh, me, mos me mendu në keqen, zezën, kurr. A të më diçka drejt. Edhe qajo ta jep jetën me jetu mirë. Po më pëlqen energjia që po na jep sonte, e jote, edhe e kini energji shumë të mirë. Po energjia pozitive e man njerin n'jetë. E vërtet. Se unë jam thy prej momentit që e kom hup shokun e jetës, ka qenë një thymje, se edhe ka qenë një çka ki me thonë e re. Këtyne, në fakt, por tash vi. Çka ki me thonë se kamera kështu, mu i afru nga tonë. Çka ki me thonë shef këtyne që i kanë burrat gjallë e nuk i dojnë bashkë. edhe këto du me ju thonë. Ha, thuje besën. Sidomos në kohën e sodit. Ha. Nuk muj mi kuptu vajzat, Aha. për djem njëherë s'po flas. Boll pisa janë edhe këta. Që kqyrin dikush që ka pasuni, ka vetu, ka shpi, ka krejt, po. edhe thonë unë qita. Që i ka kjeve. E s'është me rëndësi a e nje, a të bën diçka mrenda që e don, e vlerëson, a veç haj du mu martu, se i ka kushtet mirë. Prej përvojës e ka, ngone, nuk janë fjalë veç kota. Unë po flas për veti, Bravo. jam befasu rrethi, se unë kom zgjedh një student. që e kom njoft mirë. Ti e qytetit. Edhe kem fillu bisedat, edhe e kom njoft esencën e tina, se më ka interesu pa punësi, pa ushtri, po. pa pasuni, po. të gjitha t'i ka pas. Por, une e kom vlerësu ato si personalitet. Edhe mandej në botë Edhe mandej, për 6 muj, nuk ka pas sen që na ka mungu neve. Për një vjet e gjysë, prej organizatës KEK-ut, ai ka punu si jurist në KEK, ke marrë banesë tri dhomëshe të madhe. Edhe kanë ardhë fëmijët njëtë një sen s'ju ka mungu. Ka ardhë pasunia, as vetë nuk di me spjegu qysh ka ardhë. Qysh ka ardhë? Prej dy personave që kurgjo në botë s'kanë pas. A, a din kurgjo? Unë kom qenë e punësume disa mu, ndoshta një vjet përpara vllau pa mm -hmm. se ka jetu në Prishtinë, mm -hmm. unë kom jetu te ai, edhe pse ai s'ka qenë dakord, o çmen, ka thonë pe, kon pe merr, ushtri jo, po. fakultetin pa, pa punë jo, punë jo, pasuni jo, shpi jo. Plus katonar. Plus, aja daha, për shë edhe, është problem kjo farë pune. Edhe tash, po më duket unë kom bo zgjedhjen time. Mhm. E kom një, ndoshta, për dikon është e keqe, për dikon nuk di qysh e vlerëson, e kom një kry t'thym qysh i vlerësoj unë gjana. E paske pa dash, valla. Qashtu, po. Ah. Se s'kom mujt me marrë me men dikush me kriju martesë pa dashuni. Nuk muj me, nuk muj me imagjinu atë. Bravo. Nëse ti nuk ki dashuni, kur s'ki me pas sukses në martesë? Nuk ka sukses aty. Prandaj po vijnë ja te ndamjet, ja jetojnë ka 3-40 vjet me dikon që nuk e don. Mm -hmm. Ajo nuk dhun, tortur. Tortur. E vërtet që është tortur. Unë për veti thom kom zgjidh ato që kom dash. Bravo. Po thu që, që parja këtu s'çojmë pesh, as pasunia, mendimi, as... Ku, qyre, po, po, kjo është mendimi jem personal. Tjerët nuk, nuk e vlerësojnë ndoshta mendimin, se gjithkush i ka mendimet e veta. Thonë çfarë jetë kur s'ki pasuni. E pse që shumë erdh pasunia, erdh pasunia. Po, veç edhe çfarë jetë mund me mu bo kur ki pasuni s'ki dashni. Qysh? E po, e po. Funksionon kjo shif. Unë se kom mendu ato pse s'kam, e kom pas dashuni, po ka ardhë prej qiellit, prej Zotit ka ardhë pasunia. Merre me men, unë për një vjet i kom pas të gjitha që disa 50 vjet janë mundu s'kanë mujt me pas. E, A po më besoni shit, mënyrën më bravo. sinqerte po ju flas. Sa mirë po na flet sonte. Na ke kënaqur Jo, sonte. seriozisht po e flas prej shpirtit atë që ka e kom përjetu. E ke provu vetë. Prandaj besoj shumë Zot, Ti qofsh. edhe njerëz që janë shumë sinqertë, edhe hinë në martesë me sinqeritet shumë të madh, pa këqyr anash çka e tek, e vlerësojnë personalitetin, ata kanë me pas gjithmonë sukses. Që po i bjen ma të meçme një konë ju ma heret në kohën e juj, se sot është qikat moderne që rrin në Po, qyre, Prishtinë unë- me të po, në atje në Bali. O që po, farë plazhe? Unë kom pas keqe. rast edhe prej familjes teme personale për vajzën që ka pas fatin e kanë lyp disa herë, e kanë njoftu një djalë, ajo s'ka dasht mu nalë, edhe ma në fund ka ardhë disa në familje. Ë, unë kom qenë ndoshta kundër pse visa e ka kry shkollën e mesme. Unë jam kom për me kry fakultet prind, po kryn fakultet e vajza jo, për shembull, e kom pas si pikë, kom qenë kundër, po baba i vet ka thonë jo, unë s'ja prishi qefin, ai s'ja ka prish fëmijëve. Po sot ajo është aq e lumtun, aq e re, e ka martu djalin, djali i ka djalë, do me thonë ka një jetë tepër të mirë, edhe e ka kry fakultetin. E ti bajnë E dy pyetje të kryti. vogla. Ndashnia duhet me lëshu pet të dytë, ka pak a njoni ma shumë, për më kohë të lumtur. Cili ti takon ma shumë me lëshu ka pak Shiqo. pe ose me u tërhek ka pak për Unë po mendoj- Hajde për shif, Duhet me qenë gati dy anësh. të barabart, po. Po, po nëse nuk është, por ty ta mund dashunia ndaj tina, atëherë ti duhesh me qenë pak ma tolerante. Po dhe, Edhe kur e sheh ai që je ti pak ma tolerante, sigurisht edhe ajo e bën për Kthehet. hir dashunisë edhe bëhet krejt në A e rregull. kam xheloze shif? Se burrin pozit pak, edhe nuk, kështu. A e kam pak xheloze? Jam kom pak xheloz. E kam, a? Ha? Fejes është është, Oh, fejes. Jam Ha? kom pak xheloze, po nuk e kom shpreh. E ke majt në veti, e që ka të hanë, Po gryn. jo, Kja të jo, gryn, shef. Unë ndonjëherë edhe kom reagu, ndërsa ai kur nuk kom mujt me vre që është xheloz. Edhe pse tash kur po mendojmë pleqni, Mhm. po thom e ka pas një filozofi, e ka pas një një xhelozi shumë të mshef, po më duket. O, të msheft. Se unë e kom pas merak me u vesh. Katonor që shtu e kanë msheft. shumë. Kom pas qef shumë u vesh. O, Edhe a? kur si ka pengu. O, se lezojës. Kom pas qef me ndryshe shirat e kapelet e shallat e patos, kom shku në punë E kur, kom menu me krejt kështu. kur s'kom shku. Avangard. Edhe nuk më ka thonë kur, po unë po mendoj nashta o kon, po me qëllim s'm ka tregu për. mos me ni unë veten që që po më xhelozon. Se o shef, me xhelozu ty, s'ka pas fajin, jo, ka pak se jo, ti je jo. bukur, hala i ki kështu format edhe është lezoje, sa është fillim. I bukur ka qenë. A ja. Ai ta pas ka domethënë, ta pas ka thy menen ty me bukuri atëherë. Se a duhet me marrë dikon që nuk... A, të, a lun rol me kon i bukur, a? Po normal, mes gjitha tjerave, po. edhe që ajo është, se ti don me kalu jetën me qatë tjeri. Cila është e para tash, a karakteri shef, shef, a bukuria? Ato kombinohen, unë e kom gjetë të dyjat. Okej, po një nga pak për me fol, për me fol me të, ka qenë po, bukuria. Bukuria pasaport, po, domethënë po, hyn. Po, sportist, ka lujt për Prishtinën, ka qenë i bukur, ka qenë i gjatë, i ka pas krejt tiparet. Hajde ta njoftojmë ta. Po more, ta provojmë. Ta provojmë. Edhe është dhezi. A penin? Që modelin ku e ki? Mos kështu BMW-ja, Mercedes-a e... Tash kur më vin, fëmijët e mi jam qarë gati. Ah, ja, ti e ki sinqert, ja, qërëm. Ti e ki shumë sinqert edhe për po na flet sonte, na ke knaq, ke fol shumë sinqerisht edhe ke fol shumë bindshëm se ekipi i përvojës. Unë A e në qu pak peshë, tash tregom drejt, a e ma shumë e në qu qikat a djem peshë? A burrat a gratë? Me të thonë drejt, bile n'kohë të fundit, të fundit, unë jam boll feministe, po, por po e flas realitetin, ha? e kanë të për, tepru femnat. Qa ka i gju pesh pak me shef? E kanë tepru pak. E, Pse? Ku po bëjnë gabime? Gjithmonë, gabimi? Gjithmonë ka qenë dallimi prej perëndisë kur kem lind, po. femna është femën, mashkulli është mashkull. Vërtet. Nuk po thom mi dhon përparësi mashkullit, unë jam për barazi krejt, po, po. jo në atë barazi gjithqysh duhet me qenë si mashkull. Si, A menon se tash që femnat janë shumë më përpara si mashkujt me kështu, me, me do drejta, me kësi, me jetë, me... Me do gjana po e teprojnë. E teprojnë, a? Edhe po ndikon televizioni, e, jo televizioni sa telefonat. Rrjetet sociale. Rrjetet sociale ma së shumti, po mendojmë se na jemi Amerikë, mm -hmm. na mhm. jemi... Dashnin si qenë por. Po. Sikur ata e, nuk e dim as çfarë e kemë. Rregulla, na e kem do rregulla tjera tona të kem, shqiptarëve. Si... Plus asaj ata nuk e din as në sens çfarë e kanë dashurinë ata jashtë, nuk e din. E vërtet. Ndoshta mujnë me këqyr prej filma, filmi është film. E vërtet. E këta këtu luajnë rolet si me qenë amerikan ose angleze, po. edhe veshjet edhe... Po thu pak që në pesh po. Po, a? Po, e, shef, na ke knaq sonte, faleminderit shumë që ke me neve bashkë me krejt kolegë këtu. Faleminderit për te që na ke këtu. Serialit, për mua kënaqësi me të pas sonte ty këtu, se edhe na ke knaq me, me, me mendimet edhe me përvojën tonë edhe me këtu që ke kalu n'jetë. Po edhe po na jep motiv, po na jep motiv hala që na me po. vazhdu e me vazhdu e mos me u nal. Po ndoshta shkaku moshës do eksperienca Çfarë moshë ti? U plaksha si ti. Po shuj, po shuj. Harrove mu krejt. Ha? Po jo. Si unë? Po dhe si si dy. Që a boni pyetje unë tash ti? Mu. Qysh më thirrën në fillim mu? Zenon. Ha, më Zenon. Edhe qit veshje, edhe qit emën. Kush ta ka lënë më Zenon këto? Produksioni Donjeta që e falënderoj shumë. A, Donjeta të fala, Jetonit i kam po, miq të po, mirë po, dhe janë djem fantastik ata. E, halo, jo veç ti, po tonë thirrën Zenon. Të ka beta më mo. Veç gruja ja, ja gruja dhe qika ja. S'të mo këj Hasan. S'të mo këj Hasan. Hom, Zalbrim, hajde edhe pak. Po, more sa të doni. Qu. Me kënaqësi ma të madhe. Faleminderit shumë. Shpejto. Salti. Jam djalë trim dai S'un ma ban kush fjalën dy Serioz jam në dashni Me lujt bir po që zalti Jam djalë trim dai S'un ma ban kush fjalën dy Serioz jam në dashni Me lujt bir po që zalti U knaqëm bre, u knaq zemra, o Homs. Po, faleminderit, kënaqësia është e jona, me kënu në këtë studio, para këtyne aktorëve të mirë, Hasanin më dhe Hasanin e kem aktor, po sonte rolin e plakit. Eq, jeni dhe ju ka fundi i sezonës, po më në fund, faktikisht, edhe a ka mi mungu mërë, kur, a mungon kur nalet një projekt kështu, një, një muj, dy muj? Të verës? Mu personalisht po. Të mungon? Shumë ka më mungu. Puna rrogës a për lojë? Ja, ma shumë për lojë. A ma shumë për lojë? Tu po flas shumë sinqerisht. E di more? Ka më mungu për lojë sepse na mësu çdo fundjavë që kena xhirime çdo diele, me u taku, me xhiru, po përpos që xhirojmë, edhe po kalojmë mirë. Thjesht, unë, unë po flas që jena mishnu qaq fort si ekip, sa që besoj që ka më mungu gjithë. Edhe mezi s'kemi prit me ardhë shtatori me fillu prapë. Shpejt vjen. Shpejt vjen. Ymelia po- e pret. Ai që ka hyme e pret. Nëse më lejon pak një... Patjetër. Du mi falenderu ekipin përgjithësi duke fillu prej producentve, Bineqt, Donatin edhe Donatin, uh, Fiten, regjisorin dhe skenaristin tonë që realisht e ba këtë punë mrekullushme, sot s'e kena Albanin. Albanin, Alban... Edhe, edhe Fuadin nuk e kena sot me veti, për këta tjerët jemi këtu. Shumë, shumë faleminderit të gjithë ekipës, fort ju du, e di që edhe më doni, kështu që një zemër të madhe për ju producenta dhe regjisorë. A ju mungon more kur të ndërprehet kështu verës? Mos më trajtu unë jam veç tu dasht me pushu. Okej, do ja ke qitë më të S'është që s'u mungojnë, po qaq shumë prej janarit jam tu punu intensivisht as shtunë e dielës s'kam pushim. Vetmën, vetmin pushim para një jave po ta. Kështu që kam nevojë edhe vetë një farë update ja bo me pushu. Na, na jena në Prishtinë, dalëm pina kafe. Ku do një kry pushimet këtë verë? A do jeni kry si çift ju, a do jeni kry të ndamë? Po nëse e xhirojnë në naj skenë, po në të, në të, nëse e xhirojnë në naj skenë, po, mujna po, me bo, ose s'ja po, prishum për serial, po, bre. ama kështu besoj që na ndajnë fatet. Ju ndahen për lojë, njëri tjetrit fat, njëri në Velipojë, tjetri në Durrës. A shkoni me pushime, ku i kryni pushime? Unë Vlorë i boj gjithë. Vlorë, a? Dhërmi, po. Ma shumë Vlorë, Dhërmi. Ta kallzoj një rast kur shkojsha ma herët në Durrës, për herë të parë qitsha ato tag ja bëjsha Dhërmi, ma pas shku dikush këtë e dina që jenë në Durrës, kështu që më thojnë Dhërmi. e qët vit me emër të Zotit, që thot ai që jena gjallë, në Dhërmi, po menoj. Okej. Trona, a do me shku në pushim az? Po jena ka menujna me shku në Turki, ama nuk e dina hala sigurisht. Mm. Edhe këne ka Shqipëria aq mirë bëhet. Rrugë. Në Shqipëri kena shku vitin e kalum për ditëlindje. A të ka pëlqy? Po, shumë. A ka më të mungu seriali ty? Tash dy muj? Po, më ka mungu, edhe kam i mungu edhe verës. Po, jam ka gëzuna që këna pushim. Okej. E, Eq, ku do me shku në pushim? Uh, realisht pushimet të para veç i kum kry para një jave, se djali dytë e, kemi pas një farë, çmo, farë basti me to. Po, Kam pas e ke hupa? një test në shkollë, po e hupa, edhe ka zonë vendin e dytë në nivel shkollës, Kështu që ja pata premtu që nëse zëm hyn finale, kena me shku në deti dhe hyn finale. Shkoj. U dash pa tjetër me shku. Okej. Kështu që kena kry këtë pjesën e parë. Që atë rrogën e 13 ta pas ka hongër, do të thonë, e, pas ke marrë kot kështu. Kështu që në shtator nështë prapë edhe një dy ditë. Shef, ke kam një ndjenjë që ti në Ulqin shkon dyqysh. Jo, të një onë të keni shku tani, pa shku në Ulqin ta, E ki, pa shku në Ulqin ta nuk... Lëkurën e ka të Ulqinit. Po bre, po bre, Në e ka Ulqin kështu. kom shku prej mos me thonë, si Prej kom fëmijë. pas 10 vjetë, Hinë, si si vetë kom ke shku pas për herë të 10 parë një vjetë, men në deti. klasën e tretë fillore. Në cilin vit ka ndodhur kjo? E hi, Moti, qa a? më ke vet? Klasë Klasë tretë fillore, tretë tash fillore. 10 vjetë, do me Unë thonë, tek para vjet jem shku për herë të Se parë. Ti Para 60 meno. A prekshe 60 e kusur vjetë veç në Ulqin. 60 vjet veç në Ulqin ke shku. Po, e mandej kam fillu veç në Shqipëri, aty këtu në det në Greqi, në Turqi, po pak, Po. kryesisht e du Ani tamam, Shqipërinë. pas ka ra 60 në Ulqin edhe një 70 në Shqipëri. Po, 120 veç Do me jo, thonë- unë tash 100 i lypa, ku po don tash 120, 100 i lypa. Kena bolla këtu. Po, Sa sa pe don? Lyp sa dush. Sa pe don për jetë, jetë na pëlqy. Inshallah më zot ki jetë gjatë, Faleminderit jetë shumë. mirë me krejt familjen tonë Faleminderit. edhe sonte për Faleminderit. një na ke dhënë një energji shumë mirë. Po të Faleminderit. përgëzoj edhe po më vjen keq pse s'kum njoft më herët. Kështu më Mu të po pa më vjen afër kështu. mirë që na ki ftu, edhe po më vjen mirë që pe qesim pa punën e të gjithë ekipit këtu, që jam shumë me fat, që më kanë zgjidh rasti, as po di që që O e kanë, o këta e kanë kënaqësinë me të pas ty. Në Ta ekip. se kanë ditë, ta Se kanë me po pas qe tash, kënaqësi, tash ajo. ti. Ashtu diçka për shefin. Pa tjetër. Kur e takova ditën e parë që janë nisa xhirime, kur e pash këto, pasha zotën, më falë nashta s'ta më thonë kur e gjykova thash që to mas dite pas më çunë emergjencë. Ka fjamon kjo. Po. Beso kena nej 3 orë me Egzonën, me Egzona Salihun. Kur e nisha të fol, do më thonë, unë për pak e shtë nis me kajtë, po që kjo, do më thonë, ish ma e re se unë, edhe në shpirt, edhe në emocione, Po, kur fillova edhe me në gjithçka. A realisht tash tonë kena emergjencë, O, të gjithë. njeri plaket veç qysh nihet. Nuk Absolut. plaket as me vjet, as me kur Gjatë e gjatë. babës eh, tem, 95 vjet të bo muhabet, unë gjo dek, 95 baba. unë gjo. E, o çfarë rodi ka këni për bravi. E ma ti po ke zonë. Vllau në Australi, 80 motra natën, një baba natën 5, he birë. Motra po vjen nesër ndarsën me mu 91 vjet. A kimi me knu shefka? Jo më A mos a feri? Ka motra. Po po knon më shef, ma se Jo, po se jo me Ka riskin. vllau të marton çikën e hasretit. U trashëgofshin. E, që u knaqëm sonte, ju kënof, zemra ju kënof. Zoti Kujt? u knaq, faleminderit. E, çka kimi na thonë, jena ka funi i këtij emisioni. Kena me kënu edhe pak, du me nguc pak Albrimin edhe Hamzën, me i kthy pak në gjenez, po ka funi. Kështu që jena te qajo pjesë. Unë personalisht të falënderoj komplet ekipën, do më thonë, të janë nis pej Fitës që e kom vlla, e kom Donatin, Donartin që janë në Gjermani, Fuadi që so këtu, po njëkohësisht nisin e kom që atje, e kom atë cimin mbrapa, kushën që si, si përmenin emnat, po na i dina, i përmenen, do më thonë, kejt këta që pa aktorët e kejt, falënderoj ty që na ke ftu, Faleminderit juve. Tasin Hamza, Albrimin, ata mbrapa, Valdar, Ansambli, po. Tendi, Hasanin. Na shkoft marre mirë, Bravo. Shihemi shtator se na faktikisht edhe një dy epizoda dhe përfundojmë këtë sezon. Si që tha e që në fillim, kushdo që është i hapur na jena këto. Ju shkoft marë seriali, edhe Faleminderit shumë. juve, edhe producentave, edhe regjisorit, edhe krejtve këtë ekipës, se me bo një serial është e vështirë. Unë kam qef ka pak me nguc shef, po unë e kuptoj këtë punë që është e vështirë edhe me bo, edhe me realizu, edhe me pas sukses. Do më thonë, po kur e dën edhe, edhe Qenja. e jep maksimumin, suksesi Hasan nuk mungon. Hamza e din mas miri që kjo punë është maraton, nuk është sprint. Këtu do të me vrapu gjatë për me ardhë të suksesi. Këti kanë kënu baba babgjysh edhe vllava edhe këtë djali edhe djali ati muzikant, Faleminderit. familje fantastike që po them sinqerisht ndër më të kërkuar në treg. Po ta them kështu tash pa jashtë humorit, Ja, jo, s'ka tjetër. po kjo bëhet me punë edhe me dashni për punën. Hamza Brim ju kënof zemra, Faleminderit. Kujt faleminderit shumë këtë ekipës juaj, faleminderit shumë që Faleminderit. e, jeni sonte me mu. Po besoj që kena me u po me u kon prapë edhe me i përcjell çdo sukses juajin edhe ju tunin se jemi një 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 ekip që njimi moti edhe kena punu gjatë, gjatë, gjatë bashkë, kështu që suksesi i këtyne unë unë i përgëzona edhe e duatrokiti, se janë njerëz tonë, janë shok tonë, janë bashkëpunëtorë tonë. Ju shkof marr shef e Faleminderit. mbërrim pjesën e 800. Faleminderit. Serialit e prap Faleminderit, mirë edhe prap. prap në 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 punë gjithë e po. Faleminderit shumë. Shkojna me pak marketing me i falendëru ata që na ndihmojnë o o zënon se ata ata janë fuqia e këtij emisioni, po publiku jonë që është miliona, miliona, tash kemi kaluar miliarda nëpër e, platformat tona, po pa publikun tonë që e kemi këtë botën, na sot nuk ishim këtu. Gati po shkojmë për vitin e 11, 11 vjet të e bëu këtë emision. Nuk është pak homs, po Jo, publiku i mirë, s'është homs. ekipa e mirë, partnerët e mirë, na kanë prunë këtu ku jemi. Pak marketing dhe kthehemi në pjesën e fundit të kësaj jave. Ju e dini që unë i du fort. Jena në fund të këtij emisioni për sonte, një emision i gjatë, po i mirë. Hamza i lodh? Jo, shko, Hiç. jo për besë. Për një me? Faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi në programin tonë. Nuk ka lodhje këtu, vetëm disponim. Kënaqësi është për neve sa që ju kemi na kalojmë mirë sepse jemi të familiarizuar tash shumë vjet të Hamzës. Po, shumë. Aktora kalut mirë? Eq? Albrim, e di që babës i ki ka me knu. Bili jetu e kalu. Hamza ti e mërzimet tonë jetu e kalu. Jo, jo, Ha? jo, valla, kënaqësi. Do me thonë nuk nin një farë. Për evlad njeri, Ha? gjithmonë ka qef me pa prindi, djalin apo vajzën me djalë për sa vet. Hamza knon kështu speciale po më duket. Po është familje që kanë knu me çefteli prej bacit Is në dies pas. Po. Ma para bacit Is dikush Hamza, Baba, baba, Pak, po, dajt në kënë. do me thonë si dhe ka të sillsh, Po, po. që edhe kanë thonë dajt, këtu në herë edhe- të na onë shëllevek. Po, edhe dajt, edhe baba, edhe edhe vëlla, i Slapçeva. Baci Is më në dies pas, edhe kon këngëtar i mirë, po edhe kon burrin neshëm e mirë. Ti e di që kom dashtë fort. Po, faleminderit, qofsh me nder. Bile pak ma shumë se kur ty e kom E di. A e din? E di. Qofsh me nder është me tem, faleminderit. Albrim, a ki knu një herë kështu me Hamzën a jo? No, që aty kënojmë No, një herë, po për i... qef, për veti, a? Për qef për veti, po... Na e dim unë jam- që- Unë jam rritë edhe me folklor. Normalisht. Dhe kongë fol- folklorike me thonë drejtën i pëlqej mas shumë ti. Sigurisht. Këtë kongë që kanë motive folklorike janë më të mira. Janë që tonat. preken folklor. Janë Janë më tonat. të mira. Janë tonat. Po me A, knu tash... Ha, Hamza, a shtin pak me na knu kështu? Po e shtin, A? po ky me tregon që unë për herë të parë ty këndu të ti folklor. Po. Që ky o rrit këtu. në Tregojmë na, studio, mërë, tregojmë na. Po për herë të parë ty këndu. Për herë të parë folklor, a? Albrim, si Folklor. nuk kur ma herët? Jo, Për një me, a? jo, vëllai. Të shtëpia, po, not. No, që aty Not, po. po. Okej, Hamza. Kështu që Po, po, beshtim pak. Peshtim. Po, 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 ky i ri, jo. I ri, edhe vjet jo mësu në ashta. Jo, jo, ky jo, ato mos ky është i mësuar, mos që mos ja maj galën Për për këtë punë. folklor. Mos ja maj ti galën për këtë punë, ka për ti përcjell, e? Po. Me çifteli dhe ky e kënon si bilbyli. Hajde Albrim një këngë çfarë ato zarma ty. Folklor do më të Po, mirë. diella. Ah, diella hon. Ka si për zemër që atë këngë. Po nuk ka këngë më të mirë Hamz. Jo, s'ka. Këngë e mirë, këngë fantastike. Ha? Shumë herët, është ndu kjo këngë, është e kemi dëgju për shumë këngëtarëve. por Brez mas shumë brezi. Enveri, Enver Batalla, E me vallava Enver që i bojnë atë Batalla. fola pas të Enver prej këtushit. Shumë A shkojmë Hamz pak me diella hon? Albrim, hajde për herë të parë, me ta me ta hek duvakun. Hajde, kismet. Hej, Djelle hon shëndrit këtë dhe Nën Kosovë në ku kam le Ku e rrita s'pari shtatin Në këto troje derdha gjakon Pina ujt e kësaj toke Bashk me lot e nonës ljoke. Ej, nona loke më përkuni E mi knoj një dy fjalë gjumi Pirim po quratën Një lapran pushkën dhe shpatën Një përkdheli faqe dur Më mloj kokën me flamur Me shqiponjën dy krenare Me vnojnë gjumë nona shqiptare Si mos vdek shbir për këtë dhe Sot ke vdek mos ki me le Oh, Rrita shtatin kull prej guri Sy e drit një dha flamuri Se si vihet të liria Gjitha rrugët mi mësoj prangjia Se si duhet derdhur gjak Kështu më mësoj bab gjyshi plak. Ej, biri mos dhime tjeta Për këto troje, për këta shkrepa Shyrëm bir në rrudhat ballit Ki me mësu krejt rrugët e molit Amanet na i pas ka thon Amanet plisin e bardh Kush tenton me qkel me kong Oh, mos paç pushk Oh. Ja, moja gojlën, të kënu zemra. Moja gojlën, moja gojlën për herë të parë ti. Jo, mirë, ja ka thonë. Po mirë? mirë? Ja, ti e vlerëson saktë, se ti në folklore jo, din çka, çka dënë, domethënë, edhe din që duhet me knu. Po, Kështu që, sa ka notën? Për sot dorën, për sot, për sot dhe? Nëmshe. E ku e ki dhesën për veti, ja? Se si ka ra që të lidhë be. Dhe, sa ka lidhë baba i ka ra, dhesën për veti, ja? Dhesën e rumë për veti, Hamza. Kënoftë zemra. Hamz, jena në fund të emisioni, faleminderit krejtve që jeni konë sonte me neve dhe keni bo një emision fantastik bashkë me aktorë që sonte kanë bo. Shëhret bre kanë bo, Hamz. Ha? Si këta këto? Si këta mo? Si këta mo. Mirë. Veç e qërimin nuk e mësu me palë këtë zemrë. Po, me, me një grip është. Me një grip. Por tash jem të jam gati një infuzion edhe kthillet. Kthillet. Hamz, me na knu i kongë të tash të ka dal dal. Djali knoi mirë boll, Albrimi, po ti një për fund. Me mshel këtë farë emisioni. Unë... Po do një kështu këtyre heshit. Çiftelia pe di që është. Ja, këto pendroj, ta. Dhe me ndrua? Pendroj. A është Hamz kjo që u knu Thret Prizreni me Çifteli? Me Çifteli. Për një me a? Për herë dytë vjen në studio tonë. Do më thonë me Çifteli u knu Thret Prizreni më i Shkodër. Edhe shumë kongë që jenë në atë në atë album, po. Që sa vjet është kjo Verone? Që 40. Që kjo? Që e kam unë. Që e ki ti. Ku e ke pa të morë Hamz ti këto? Kush ta pa të dhonë? Prej Shqipërisë, atë vishin. A, prej Shqipërisë, në zezën. Në libraria u shitshin. Po, po, në Prizren. Libraria. E ke ble? Atëherë bleta. Po kjo e ka pas një, një, një zog tjetër, po tani ja kemi ndrru, se ju prish. Bëse e keni morë tonës. Se e ka pas, e ka pas edhe tona i zog. E tash verës i ikë. Hamza, kënoftë zemra, me na knu një me sharki edhe me mbyllë këtë emision. Çka po don shpejtim? Po du diçka kështu me vegza. Me zog në jo. Ah, me vegza iq. I sa kam ra kështu të E za me koj mirë del koti. Ha? Ja mirë, mirë, ose me grip bre hom, na bje gripin, na bjen gripin bre. Ja ka qef si të kongë me cilën kundra të zeza. Vallaj po hom. Mëse pa që harru, po tak në. Ja se ki harru ti. Edhe ka gjë zor më shpejtim që tash. Zor me knua. Jo zor për mu. Zor për mu, se për ty. Hale bëjmë asa shaki dikush ekip. Jena këtë në fund të këtij emisioni, faleminderit krejtve që jeni kon sot me neve. Çika dhe djem, faleminderit shumë. Maestro, faleminderit shumë. Ekipës tonë fantastike, faleminderit shumë grupit të aktorëve të serialit që për moment është më i shikuar në Kosovë. Faleminderit shumë me një kongë që rapat me vegza Kundrat e zeza. Kundrat po. E thash pak ma kështu po. Po, ndrysh. Po, patikat e zeza që po. me vegza, Hamza Pçeva. Hajde Hamza. Hajde faleminderit. Hey, o kundrat e zeza, haj, haj, qeropat me vegza, femrat jeshilta, putinat sarita, kur me erdh jarani jo, mora çoban zop, e harroj alltien, o, mora shtina në shok, o jam donë në parë, po e loj me lot, Kojtave mjerave lova me lot Kur na vjen bajrami Ai Me në sikur sojate. Oh, hajde shpejt. Hey, ka përseva gordin, haj, haj, e donën e tonë. Maro mi qero pato, se po shkoj një zanë. Nuk e di a vijo, nuk e di sa rri. Oh, ti lum njera, no, që që ashtu mos fol. O pa lut ju bo beso, një beden të qënë. Beden një pa pore, haj, haj, s'po na den so e kak. Uani ti jam dada, oh, Pesra në dukajat. Sa ke kënaqë bre Hamz? Zoti t'knaqt. Zenon, sa ta mua menja? Uf, a bre, eh. Fello puna, ha? Qyre shka shpejtim. Hajde. Për pora, kena heka, amo tut, s'kena një hiq. Vërtet. Jo thera se më shtini me kjesh pora, Po, se je, altijen, edhe altija më shefet. Po. Na hishin do thera i nxirë shumë asanej. Ose dardhi ma. Po ku e kena pa zavalin më të madh? Hmm. Shkallë bre që i qetë me i harrojshëm për A i gëzimi në konë të shkallë Zenon, ha? Ha? I në konë të I, shkallë. i merrshëm me vetin, a? Po. Po në saban, ato natën, o, jena konë të fort. Oh, jo sikur se këta të rritë lingaftë janë. Ti të shkallë ti përmendën kështu i në konë të vërteta, ha? Druni. Druni. Jo, jo, kësaj çfarë janë Jo, tash të lehta, Si tha una. zgatin kështu. Jo, druni. E pe gëzimit, ti harrojshëm shkallë të krejt. A di ku i kena pas dashnit na? Ha. Te kroni. Te uj. Au, e rujshëm ditë me ditë. Me mushi brigin. Edhe te lëp. Po. Kallamoq. Kena ek pak në koshte sane, u shi, Persona. u shi shumë larga, për din, mis, e bëj shumë tamon. Ku dol hona, ju një konë punë. Me në me thonë, tamon. Tamam, tamam. Au, e më rënqethi pak, vëllai, më kthej. Kthej masa. Ho, ho, ho. Ja bre. Haj më Zenon, haj. Po si ka konga Hamz, qysh tematika kësaj konga për çka? Po, kjo një këngë e vjetër Po. që sikur e përshkrujti Hmm, Zenoni. Zenon Hasani, Po. e, Jaroni. që ashtu kanë qenë përpara në Dashni. dashni. Pisma të mirë Po ishin. tani, tani Po, e ka, i ka tregu që ka me shku në Ushtar. ushtar, Po. po e ka lutë dashur, Me e ka prit. thonë, jo, e thot, pare nuk ka me qu dikan në vend tina, bedeni kanë Po, thonë me po. qu me zavendësu, me Po. qu dikan tjetër. Po, po. Po thot, s'kam pare, po lut jo babës, një beden ta qënë, se unë t'ja dukat e shka kije. Shtatë, tre në dukat. Shtatë, tre a ka, po tash i kemi, tash i kemi bo 5 e 6 5 e 6 e 7. Shpejtim a kena pas marrë edhe, edhe një s'kom qare pak. Hajde bre Zenon. Tu në herë qika kallabllak. Po. Edhe tash njona, për mi kallzu vetin, edhe tonë edhe bobës vetë si e du bobën, ku erdhën kjerët i të sfirat, aja e kapi stubin. Stubin. Motra tjetër shko, jo bob, he. Fikria tha s'do me shku. Shka? S'do me shku, tha. Bonë gati, ti vish ku e në shej stubin. Po pra. Të posha, Zenon, honi. faleminderit shumë, faleminderit gjithëve që sot e këtë me neve natën e mirë dhe shihemi javën e ardhshme.